Countdown drejt 11 majit ka nisur. Instituti prestigjioz Pjepoli dhe Frontline sjellin ekskluzivisht termometrin politik Mars 2025. Qeveria e 4 e Ramës në 11 maj ne duhet t'i prezantojmë atyre një noc rrok madhështore. Apo rotacioni Berishës. Koalicionin në të fuqishëm. Çfarë mendojnë shqiptarët për zgjedhjet e 11 majit? Mirëmbrëma të nderuar teleshikues të Report TV, mirë se vini në Frontline, si çdo të njëjtë në orën 21:00 jemi së bashku me mua Marcela Karapanço në transmetim të drejt për drejt dhe çdo të martë në orën 18:30 me Frontline intervju. Frontline sot do t'i dedikohet sondazhit prestigjioz nga Instituti Italian Pjepoli për të kuptuar se cilat janë në fakt preferencat e shqiptarëve, jo vetëm për 11 majin, për liderët, por edhe për punën apo edhe për gjithë lëvizjet që kanë bërë partitë politike për gjatë saj kohe, derisa do të na shoqërojnë edhe me sondazhe të tjera hap pas hapi, sepse sa më shumë afrohemi drejt zgjedhjeve, aq më shumë në fakt perfeksionohet edhe matja e statistikave. Do të kemi sot mundësi të shohim dhe do të kuptojmë nga afër 60 ditë thuajse nga data e zgjedhjeve se çfarë mendojnë shqiptarët lidhur me punën e SPAK-ut, si ka vepruar ai, duke marrë shkase edhe nga zhvillimet më të fundit që vinë në vendin tonë, edhe referuar këtu dënimeve apo kërkesave që kanë pasur në fakt për masa sigurie nga ana e SPAK-ut dhe si është në tërësi raporti me drejtsinë për punën e qeverisë apo edhe për primaret e Partisë Demokratike, por gjithashtu do të shohim edhe do të kemi një ide të qartë se si janë partitë e reja të faktorizuara në zgjedhjet e 11 majit. Gjitha këto do t'i diskutojmë sonte në studio dhe kam kënaqësinë të kem së bashku me ne sonte zotin Ibsen Lezi. Faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Tashmë jeni edhe kandidat për listën e qarkut të Tiranës me LZHK-n apo jo? Të zyrtarizuar për gjatë ditës në mesnatë dje. Urime, suksese, paçi një garë sa më të lehtë. Me mua në studio Martin Leka, faleminderit, kolegë gazetar analist, është kënaqësi. Faleminderit. Gjithashtu në studio Edvin Kulluri, faleminderit, nga Djathtas 1912, suksese gjithashtu. Bashkë me Ibsenin po, në koalicioni, po, nuk më le që ta them, ti uroj bashkarisht për koalicionin edhe me një emër të përbashkët Djathtas për zhvillim. Kështu që një bashkim i dy partive të cilat i uroj suksese. Poli Hoxha, faleminderit, mirë se vjen nga Alfa Press, kënaqësi të kem në Frontline. Faleminderit. Gjithashtu do të na bashkohen në komunikim të drejt për drejt edhe do të kemi dy lidhje Skype, Livia Gjiljuton, presidentin e Institutit Prestigjioz Pjepoli, të cili do doja t'i uroja mirëmbrëma. Auguriamo il benvenuto, buonasera. President, mirëmbrëma, faleminderit, mirë se i bashkohet Frontline për sonte në sondazhin e radhës të muajit mars. Grazie per essere unito a questo programma di oggi. Grazie. Faleminderit gjithmonë juve. Faleminderit. Dhe gjithashtu dua t'i uroj mirëmbrëma. Po. Dua t'i uroj mirëmbrëma gjithashtu edhe Krishnik Spahiut, nëse regjia e ka gati, të lutem do doja ta kisha. Krishnik, mirëmbrëma, faleminderit, mirë se vjen në Frontline. Faleminderit. Po, atëherë, me njëherë, të gjithë të ftuarit e mi kanë edhe sondazhet në tryezat e tyre për të kuptuar se cilat janë të dhënat dhe do doja të qëndronim në komunikim via Skype me presidentin e Institutit Prestigjioz Pjepoli për të kuptuar më shumë me të dhënat e para. Kush është anketuar në këtë sondazh? Kemi disa të dhëna vërtet specifike që do të na ndihmojnë edhe me statistikat. President, të lutem, mund të na sqaroni se çfarë metodologjie është ndjekur në sondazhin e këtij muaji? Sondaggio di questo mese. Sigurisht kemi intervistuar një kampion i cili është një kampion që përfaqëson popullsinë e moshës madhore shqiptare, është i përbërë nga 1000 të intervistuar, pra që është shumë i rëndësishëm për sa i përket dimensioneve. Intervistat janë bërë me telefon, sikurse pra i kemi intervistuar me telefon. Kampioni përfaqësues çfarë do të thotë që në bazë të disa parametrave, të cilët janë gjinia, mosha, përkatësia në zona të ndryshme, pra ku vetë banojnë. Mbi bazën e këtyre parametrave, pra kampioni ynë është përfaqësues ose përfaqëson më mirë moshën madhore shqiptare. Të dhënat që do shikojmë sonte janë pasojë e rrjedhojë e sondazhit tonë dhe përfaqësojnë pra opinionin shqiptar. Dhe nga të dhënat statistikore që na keni përcjell, bëhet fjalë për një statistikë të ndarë mes meshkujve 49% dhe grave dhe vajzave të cilët janë përgjigjur sondazhit prej 51%. Gjithashtu kemi dhe
grup moshat, të cilat ju president i përmendët, të ndara deri në 34 vjeç 30%, 35 deri në 54 vjeç 32% që janë përgjigjur sondazhit të sotëm dhe mbi 54 vjeç 38 një popullat përfaqësuese, gjithë përfaqësuese me ata të cilët kanë të drejtën e votës. Marzhi gabimit, cili është president në këtë sondazh të sotëm? Marzhi gabimit i sondazheve klasikisht në mënyrë klasike po themi rrotullohet midis 3 dhe 4%. Në këtë rast jemi në brenda një marzhi normal gabimi. Pra është 3.1% marzhi. Kjo do të thotë që të dhënat që ne japim janë të dhëna mbi të cilat ne tregojmë përqindjen që është më e mundshme dhe aty po themi rrotullojmë brenda asaj atij intervali konfidence, pra që po themi referohet ati marzh gabimit të cilin përmendëm më parë. E qartë. Mirë, faleminderit për këto të dhëna të para, president. Doja që mendimin e regjisë tashmë të kishe mundësi të shohim pyetjen e parë të cilën janë pyetur shqiptarët. Një mitë të tillë për të dhënë përgjigje dhe për t'i kuptuar përmes ullit se si janë përgjigjur ata. Gjykimi për veprimtarinë e qeverisë Rama, të shohim me ullin e parë, lutem regjia, për ta pasur dhe për të kuptuar se si janë përgjigjur shqiptarët. Si e gjykoni veprimtarinë e qeverisë Edi Ramës? Sot janë përgjigjur, jam shumë i kënaqur 28%, mjaft i kënaqur 17%, mjaft i zhgënjur 7%, jam shumë i zhgënjur 47%, nuk di të gjykoj 2%. Në total, nëse marrim jam shumë i kënaqur dhe mjaft i kënaqur, shkojmë diku tek 45% që duket një raport disi më pak se sa ata të cilët Rama i ka zhgënjur më së shumti. Do t'i leka, pse i ka zhgënjur Rama shqiptarët? Pak më shumë se ata të cilët i ka bërë të lumtur apo të kënaqur? Është vetëm efekt, mendoj unë, kryesor është efekti korrupsion, sidomos pas arrestimit të kryetarit të Bashkisë së Tiranës, mendoj që ka një zhgënjim për qeverisin e Ramës. Në ana tjetër janë shumë faktorë të njohur me në çdo lloj qeverisje prej 3 mandateve të ketë një konsum normal ekzistencial të pushtetit, por unë mendoj që burgosja e zotit Velia, e akuzat e rënda për korrupsion dhe... Po, për këtë e lidhni tek qeverisja e Ramës me mënyrën se si Rama doli fillimisht në një lloj mbrojtje ndaj Veliajt, në këtë raport e shihni? Unë e shoh pikërisht në këtë raport, sepse edhe sondazhi është bërë gjatë kësaj periudhe. Po, nga data 7 deri në 12 mars. Dhe nuk e di, ky nuk e ka sondazhi, por mendoj që edhe rritja e besueshmërisë në SPAK, pas arrestimit të zotit Veliaj, ka patur po këtë pikë përqindje në krahasim me rezultatin që shohim aty. E qartë. Për ju, zoti Elezi? Kjo është fakti që vetëm 45% janë të kënaqur dhe 54% thonë që ka rënje. Ka rënje e cila kuptohet, besoj unë, me aktivizimin edhe me fillimin e një betejë politike gjatë tyre 2 muajve, besoj që niveli i mbështetjes pozitës të qeverisë Rama do shkojë në rënje. Sepse kuptohet në këtë përballje politike, ata kanë pak argumenta, si Rama, si Berisha kanë pak argumenta për të mbrojtur në raport me atë çfarë ka ndodhur në arenën e skenës politike shqiptare. Dhe kështu që besoj që subjektet e organizuara, të pak në koalicionet e reja të organizuara dhe subjektet kanë shumë mundësi për të marrë terren. Se sa do të tregojmë për të, sepse në të 2 rastet edhe në rastin e opozitës, e të opozitës sheh që një pjesë e elektoratit janë domosdoshmë pa besim. Dhe mundësit që... Mirë, se edhe këta që mund të kenë qenë të zhgënjur, nuk është e thënë që mund të kenë qenë të opozitës, dikur mund të kenë qenë edhe socialistë. Jo, po them përgjithësi, është një terren për cilin mund të luftohet, pra ka një terren elektoral për cilin mund të luftohet dhe këta mund të ulen akoma më shumë. Po fakti që zoti Rama ka rënë te 45% dhe më pas do komentohet ndoshta edhe shifrat për zotin Berisha, tregon që këta janë në të kurrje. Dhe kur fillon një proces të kurrje për ato që janë të mëdhej, procesi të kurrjes pastaj është zërt. Mirë, përfitojnë të vegjëlit pastaj. Jo, është zërt ndaloj, se është mekanizëm i rënd që po filloj i madh, që po filloj të bie, është shumë e vështirë për ta ndaluar. E kuptoj. Poli? Në fund të mandatit të tretë zhgënjen më shumë Rama? Shkoj
që ti bësh një analizë, duhet të futesh në lëkurën e një të sondazhuari, mendoj unë. Mua nëse do më pyesni si e gjykoni veprimtarinë e Edi Ramës, të qeverisë e Edi Ramës, patjetër që do isha të shumë të zhgënjyerit, por arsye pse do ta jepja atë votë, mbi të gjitha do ishte tek mashtrimi. Në të shkuptim. Tek loja politike që bëjnë, mbrojnë spakun si qeveri, bufi kënetës, merret me opozitën, me të vegjlit, me të mëdhenjt, me kush del zërat të rinj etj etj. Por unë vetë do bëja këtë hesab, do thosha, me rrogën që marr unë aktualisht. Dhe që e merja mandatin e parë në kohën e Edi Ramës, për shembull me 100.000 lekë. Të të pronë ndonjë gjë më shumë tani në këtë mandat? Po, sa blia? Jo, kaq, sa fruta blia. Do më thënë, për këto fruta që preferoj unë, argjoja kaq lekë. Në të dytin, sa argjoja, në të tretin, sa argjoja. Dhe ku jam tani? Në këto të çmime që vetë, do më thënë, ne tash me dim, shkojmë dhe jashtë shtetit, që janë më të barabarta dhe ndonjëherë ato më elementare dhe më të shtrenjta se të Bashkimit Evropian. Dhe kjo është arsyeja më madhore, ekonomia që këta e fshejnë. Po ta vëshre, Edi Rama e fshej ekonomi. Nuk thot fare, le që s'denjon, do më thënë që ka zërë në goj, po ose të kërkojnë djes, ose të bëj një bilancë. Është në mandatin e 4 dhe nuk e kemi parë që të bëj një bilancë. Të bëj një bilancë të ekonomisë, të bëj, po vetëm burret për shembull me borxhin. Do marrë një borxh të madh, thot, e kupton? Eurobondin që e shiti. Që parë do marrë një borxh të madh. Po, por zoti Rama thot që gjitha parat që janë vjelur më shumë, janë rritje pagash, për administratën, rritje e nivelit në 900 euro. Po të shikosh pastaj nga ana tjetër, të mbledhësh dëmin e aq sa ka kapur Spaku, se nuk po të fuz dëmin që ka kapur KLSH-ja, ta është i frikshëm. Domethënë, po vetëm dëmin që ka kapur Spaku, nuk ka nevojë fare, domethënë, sepse i bie që i merr nga një dorë dhe i fut në një xhep tjetër, domethënë mblidh taksat shqiptarëve dhe vidhi ministrat, domethënë dhe ata të gjithë që ka Spaku, Pesdeja, Erion Velia etj etj, se ne pam, ajo për mua është Maja Esbergu, është asgjë. Për shembull, pjesa e dosjes që dhe vetë ata e kanë devijuar tek të mbathurat, tek fustanet, 800.000 euro i luksit, por ajo është shumë domethënëse për këta që votojnë, se thotorit, shko çfarë ndodh një fustan 30.000 euro gruaja kryebashkiakut. E kupton, dhe sikur të jetë e lindur vajzë Sheiku, me që është gruaja kryeshërbëtorit të Tiranës, nuk duhet ta blej. Dhe në botën perëndimore nuk e blen. Ne mbajmë Merkelin në 3 mandate, gati, me të njëjtën xhaketë. Njëre bënte biles, xhaketa ishte e njëjtë, po njëre vishte të verdhë, si ne që ke përësysh, njëri vendoste një shall gjithmonë, Merkeli dhe ndryshonte. Dhe këta tani, do më thënë, dhe ky bullizim që i bëhet, dhe unë them që të ka i 50% që i ke shumë socialist. Po, prandaj tash edhe Ipseni në fillim. Dhe patjetër që të sondazhuarit janë anonim. Sepse unë, po të isha një socialist, do mendoja, edhe pragmatist si kur t'isha, do mendoja, ore, qa fitova unë që kam votuar 12 vjetëresh? Ku jam unë pas 12 vjetësh? Qarë më bëri ky njeri? Dhe unë jam shumë i sigur që atu ke një pjesë të madhe socialistës të ndeshëm. 99% janë të ndeshëm, se këta kanë ullur dhe këta janë bërë dhe si oligarkët, një 5% që është e pasur të socialistët. Drejtorët e sipër dhe ata që është. Dhe unë mendoj që kjo shifër është edhe më keq në realitet. Dhe më kryesorja është ajo që kapi Ipseni, që në çdo sondazh që unë kam qenë në disa, duke përfshirë dhe të Zaloshnjës, po, termometrin politik që kemi pasur frontal në raport, është zemër madh, Rama e ka kurbën për poshtë. E qartë, do të shohim se si do të shkojmë, sepse jemi gati 2 muaj nga zgjedhjet. Kulluri? Tani, do më thuash një gjë që mund të ketë kënaqur nga qeverisja e Rama dhe çfarë të ka zgënjur? Si? Mund të më thuash një gjë që të ka kënaqur nga qeverisja e Rama? Mua? Në mandatit fundit? Mua? Po. Po, unë besoj që nuk po sondazhohem në emision, kështu që do t'ja po... Po mirë, tani, me qenë se je, mund të marrë dhe unë një përgjigje. Sondazhi është konfidencial, kështu që nuk po flas. Okej, do jesh anonim edhe ti në përgjigje. Është sigur që Okej. Është sigur që natyrisht jam i pakënaqur. Po mirë, tani, një gjë mund të ketë pëlqyer ose je ndjer mirë nga një gjë që mund të ketë pëlqyer. Një. Thuaj mbylljen e TikTokut edhe e mbyll. Bize, kemi TikTokun e kemi pra diskutuar. Jam dakord me atë. Si as me TikTokun dakord. Okej, më thuaj para për të çështje. Jemi vetëm një parti që kemi çuar platformë për dhunën ndaj të rinjve në parlament.
ku përfshi dhe filtrimi i rrjeteve sociale, në shumë masa tjera dhe ky e reduktoi te TikToku. Ja rimarim TikTokun në pyetjen pasardhëse, po. Atëherë, ne do gjykojmë këtu sondazhin, se që unë jam kundërshtar i qeverisë, më dihet, nuk ka nevojë të më pyesësh ti në studio. Këtu ka një problem. Të njohësh meritat e kundërshtarit nuk të bën edhe më të denjë. Atëherë, kur të vinë kundërshtarët njohin meritat e mia dhe mund t'jap këtë borxhin. Sa i thot partiçka, kështu që edhe unë kam thënë xhepis, kështu që jemi barazim me Ramën. Okej, bukur do shkoj fushata, për me thënë. Kemi të qartë. Këtu ka dhe një pjesë socialistësh, jo shumicë, si thot Poli. Unë besoj që Partia Socialiste sot do dali dhe rezultatet e zgjedhjeve dhe parashikimet që janë bërë dhe nga sondazhet tjera dhe në këtë televizion dhe diku tjetër. PS-ja ka rrjedhje votash dhe është krejtësisht normale mas 12 vjeç. Bjes ka rrjedhje të ulët në raport me bilancin qeverisës dhe vitet në pushtet. E vetëm arsye pse PS-ja mbahet akoma të 40 sa është? 45% që është gjendja opozitës që është e përçarë më shumë se sa nuk ka shumicë mbështese. Po ta shikoni, pakënaqësia ndaj qeverisë është gati 10% më e lartë. Po, 55, nëse i mbledhim të gjitha notat. 55 me 45-ën, sikur sot të gjithë partitë e reja të ishin bashkë, kishte rotacion, ta kam thënë të studio që në nëntor dhe dhjetor. Okej, mirë, të ta shohim. Po të kishim të paktën 2 bloqe, pra PD-ja me latë e vetë dhe ne tjerët bashkë, Edi Rama ishte... Tani kjo me sikur nuk ka më, presim 4 vjetë të tjera, se tani listat u dërzuan, koalicionet nuk u bëndot, tani kemi shumë të freskët sikurin. Po themi që po ndodh. Funksionon mos. Ajo që nuk ta që do funksionoj. Po them, situata politike është kjo, që Rama sot është më pak, është më i vogël se sa faktorët opozitarë. Ajo që do të ndihmoj në zgjedhje është për shkak të përçarjes dhe kodit zgjedhor, ai do marrë një mandat më shumë se që takon nga 45%. Por, ky rezultat, edhe me përçarjen e partive të reja, llogaritë janë 4 të reja që janë të njohura, dhe plus PD-ja me aleat e vet, nuk i jep fitore të sigurt të PS-s. Do të shohim. Një sekond, 10% diferencë është e madhe te pakënaqësia ndaj qeverisë. Kështu kur themi të shohim është 2-3%, 5% themi është diskutueshëm. Po patjetër 10% është e rëndësishme 10%. Është ndek i thellë, po. Pra këtë po them. Okej. Mirë, lutemi Kreshnikun. Po, Marcela. 25% e shqiptarëve janë të kënaqur me qeverinë Rama, ndërsa 55% nëse e marrin total, sikurse e tha dhe Kulluri, janë të zhgënjur. Shumë polarizuar. Do të reflektohet ky rezultat edhe në zgjedhje apo nga për shkak të përfitimeve që po prap Kulluri përmendi, përçarja e opozitës, mos qëndrimi në aleancë i partive të reja mund ta faktorizoj për të përfituar nga kjo diferencë? Së pari do të thoja që pakënaqësitë lidhen me shumë faktorë. Le të themi, shpesh herë faktorët janë dhe sezonal. Shoqëritë apo sidomos populli shqiptar mund ta shohësh që të reflektojë ndryshe në verë. Mjafton që të vi sezoni i plazhit dhe mund të shikosh njerëz shumë të lumtur dhe nuk i japin dot asnjë shpjegim. Pra, shpesh herë gjykimi politik është shumë larg analizave që ne dalim konkluzionin në lidhje me votë. Arsyet pse shumica e popullit është e zhgënjur me qeverinë Rama janë faktorët ekonomik, për shkak sepse kanë demonstruar që në 12 vjet Partia Socialiste nuk ngriti dot një sistem social dhe mund të jenë të vetmit në Europë që janë socialistë, po vetëm sistem social nuk ngritën. Ata kanë zhgënjur shtresat e varfra, kanë zhgënjur të papunët, kanë zhgënjur pensionistët, kanë premtuar me 10 herë rritje pensionesh dhe pagash dhe pastaj i kanë përcjell me një gjeldeti në fund me një 5.000 lekë për gjeldeti në fund, se as gjeli detit nuk bën aq, do të marrësh pul deti. Nga ana tjetër mendoj që faktori SPAK dhe gjykata speciale kanë qenë faktori determinant në zhgënjimin. Unë do të bëja një pyetje hipotetike. Nëse nuk do kishim 2 vjet ndëshkime, arrestime, sekuestrime, a do të ishte ky zhgënjim i shqiptarëve me qeverinë Rama? Unë e vë pak ndyshim, që do të thotë, duke qenë se edhe pyetësori është pas një vale arrestimesh, sekuestrimesh apo procesesh të cilat kanë pas një impakt mediatik të jashtëzakonshëm. Mendoj që ka qenë faktori kryesor në
zhgënjimin me qeverinë Rama, por përfshirë pastaj edhe një pjesë të socialistëve, të cilët vjen një moment që nuk e durojnë dot arrogancën dhe konsumin e pushtetit. Për shembull, t'ju marr një faktor, këta vazhdojnë akoma me timonin vetëm, thonë. Po ta vësh re, gjithë përpiqen për koalicione, për zgjerim, kurse këta janë gjithmonë izolim, që do të thotë duan çdo gjë ta bëjnë brenda guackës socialiste. Po tani çfarë është kjo logjik, domethënë se shqiptarët e tjerë nuk meritojnë të jenë pjesë e pushtetit, duhet të jesh patjetër me tesër Partisë Socialiste që ti të jesh pjesë e një vendimarrje, pra duhet shkosh atje dhe të bësh poezi në kongres për i keni parë një 2-3 që u futën listë mbyllur nga ata që bën vjersha në kongres. Pra, kjo është e pa drejtë sepse ka shkatruar sistemin edhe të meritokracisë brenda socialistëve. Ka socialistë vjetër që kanë 30-40 vjet militojnë, kanë kontribute, vjen ai fut një kompliment në kongres dhe futet në listë mbyllur. Është në listë të sigurt. Po. Deputet, po. Dyndja, dhe çfarë ka bërë, ndonjëherë ka zhvlerësuar edhe nivelin e lartë të institucioneve. Çfarë do të thotë kjo? Fakti që 100.000 veta kanë aplikuar për tek portali deputeti që duam, do të thotë që çdo njeriu i shkon mendja që mund të jetë deputet apo ministër, dhe kjo është gjëja më e rëndë që ndodh. S'është gjëja më e rëndë, sepse është zhvlerësuar, nuk ka më mite, nuk ka më kritere, nuk ka më meritokraci, dhe çdo kush thot, siç u bë ajo vajza, ajo gruaja, ai personi që po ripozim ministër apo deputet, kështu mundet të aplikojnë këto. Kështu që mendoj që zhgënjimi është nga gjithë palët. E qartë. Mirë, tani do doja me presidentin e Pjepolit për të marrë një këndvështrim tjetër, lutem regjia, për të ma mundësuar, për të pyetur pak në lidhje me këta persona cilët janë ketuar të pyetja parë, nëse ka pasur ndonjë detaj apo informacion që kanë qenë kryesisht votues të majt më herët, ose jo, edhe e lidh këtë edhe me pyetjen pasardhëse që lidhet me veprimtarinë politike të zotit Berisha. Pra, ne dim që ky kampionim kanë qenë për shembull të mëhershëm votues të një kah politik ose të tjetrit? Un partito o l'altro, destra sinistra? Nuk dëgjoj zotin Gjiljuto. Po, më dëgjon? Po, natyrisht intervistuarit që kanë një nivel më të madh, të themi kënaqësie, janë mbështetësit e Partisë Socialiste, sepse sigurisht janë ata që kanë një nivel më të madh, po themi të vlerësimit kundrejt qeverisë. Unë dua të bëj të ditur një gjë, që zakonisht kur ne bëjmë sondazhe mbi po themi nivelin e kënaqësisë kundrejt punës së një qeverie, ne kemi shumë veta, shumë njerëz që na japin përgjigje, po themi të moderuara, të kufizuar, mjaft i kënaqur, mjaft i pa kënaqur. Në fillim po dëgjoja këtu në studio, më përpara që vihi re polarizimi i opinionit publik, dhe kjo është shumë e vërtetë. Del nga ky sondazh, ky fakt, sepse shumë njerëz kundrejt atyre që ne zakonisht pyesim përpara kanë dhënë përgjigje më ekstreme. Do të thënë, pjesa më e madhe kanë thënë jam shumë i kënaqur ose jam shumë i pa kënaqur. Pra, shumë pak më kanë treguar ato ndjenja të moderuara. Pra, kjo na bën të kuptojmë që opinioni publik është polarizuar shumë pra në këtë kundrejt mendimit për qeverinë. E qartë. Mirë, falenderoj për momentin, lutem regjia do doja pyetjen pasardhëse për të kuptuar se si në fakt është vlerësuar puna edhe veprimtaria politike e opozitës së udhëhequr nga Sali Berisha. Si është konsideruar, është ajo e besueshme, shumë të besueshme kanë deklaruar 16%, mjaft të besueshme 17%, pak të besueshme 10%, as pak të besueshme 55%, nuk di të gjykoj 2%. Pra nëse marrim besueshmërinë negative apo jo besueshmërinë tek zoti Berisha, është 65% dhe duket që kemi një përmbysje në fakt të raportit të parë që vjen nga puna e mirë e qeverisjes Rama dhe tashmë me zotin Berisha 65%. Zoti Leka, për ju? Çfarë ka bërë pak të besueshëm veprimtarinë e zotit Berisha? Trashërimia politike 35 vjeçare, e kemi thënë disa herë, padyshim dhe ajo që është më rëndësishme, fakti që zoti Berisha konsiderohet fajtori kryesor në përqarjen e Partisë Demokratike. Kjo, mendoj unë, është shkaku kryesor, pastaj nëse ju referohemi edhe
gjendjes aktuale pas sondazhit të bërë nga Instituti Pjepoli, unë mendoj që kjo shumë 65% do të rritej më tej. Do të rritej më tej. Po flet, me thënë, duke marrë në llogari primare, të cilën i kemi një pyetje pasardhëse, po. E kuptoj sepse ka qenë limiti, ka qenë data 12. Jo vetëm primaret, po edhe listat e kandidatëve. Po pra, pikërisht për listat e kandidatëve dhe ky si sondazh mbyllet në datën 12. Zoti Lezi, për ju? Kjo ka qenë puna e vazhdueshme dhe e këmbgulshme e zotit Berisha për të arritur në këtë përqindje. Se është e pamundur të arrish. Po, është e pamundur të arrish në këtë, dëmën të kesh një pozit tillë, dëmën në prag të rrëzimit, dhe ti të punosh aq fort që ta ulesh vetën 10% poshtë qeverisë, kjo vetëm këmbgulja e zotit Berisha. S'ka pas asnjë lloj rrugë tjetër. Në misioni i këtij pse do ta shkatroj PD-n këtë, do ta marrim vesh shumë mas 10 vjeç. Unë më kam një 6 vjetë që... Do të presim edhe 10 vjetë? Po, sepse këto janë gjëna që këto luan underground dhe nuk janë gjëna që bëhen publike për opinionin, po ditët them që po punojnë sistematikisht. Dikur ishin të dy bashkë me Bashën, që punonin, në kishin kap kazmën dhe shkallmonin institucionalisht, dhe pra populli për pak kënaqësitë e Tiranës, e di çfarë thon këto ditët para zgjedhjeve. Të turremi, të bëhemi bashkë, të rrëzojmë Edi Ramën. Ndërkohë që nuk kanë lënë asnjë lloj elementi për t'u lidhur për të bashkëpunuar, sepse i kanë bërë gjitha poshtërsitë më keq se zoti Rama. Paktën zoti Rama mbrenda partisë vet ka një tjetër qasje. Këta mbrenda partisë vet, domethënë zoti Rama nuk bën zgjedhje, e dinë, kanë tradicionale, ato unitetin e të gjitha e kanë trashëguar. E kanë sankcionuar në statut. Partia Demokratike ka shtresa që se kanë pranuar asnjëherë këtë në nënshtrim. Kështu që s'ka se si t'i vesh në unison në këtë lloj forme siç mund të veprosh te Partia Socialiste, dhe kjo është arsyeja që ka rrit 33%. 33 ashti, kur t'jetë ndër atak dhe ndër sulm nga gjitha anët në fushatën elektorale, rrezikon të bjedhër edhe më poshtë se kaq. E qartë. Poli, lidhet vetëm me situatën aktuale të përçarjes në PD, apo rriti bashkimit, rriti themelimit, apo edhe me backgroundin politik, zotit Berisha? Imagjinoje, unë jam pak më zi se i pseni, sepse në periudhën që është bërë ky sondazh, kishte pak vlaga e propagandës e mashtrimit Sali Berisha në datë 3 do shkojnë në Amerikë, në Nongrada, erdhi Trumpi, erdhi kjo, ishte në kulmin e saj dhe... Sondazhi është bërë në datën 7 deri në 12. Po pra, Lasivita, këtë kishin si kauzë, kishin ngritur si kauzë, do më thënë tani që erdhi Lasivita, iku Edi Rama, mbaroj. Dhe prapë është kjo shifër. Nga për këtë pyetje, dhe më pak për pyetjen për Edi Ramën, për mua do më thënë, me keqardhje them që është lajmi vjetër. Kjo. Pse është lajmi vjetër? Se në qoftë se kjo pyetje bëj sot, pas listave sidomos. Se primaret dhe u ka përdinë, sepse u mbajtën prapë, s'ka gjë se do futen ca, jo ata poshtë pragut të tjerë. Por, të jesh i sigur që ata që janë përqindje pro Sali Berishës, janë ata më të thekurit fare. Por dhe ata që mbrëm dhe vazhdojnë dhe sot buçasin lajmet, është një qetë e shka përdar. E ke përësysh, e shgënjyer, mirë, po nëse e marrë në raport me sondazhet e tjera, Poli, ka qenë 28, 29%, 30%. Nëse ne tani kuptojmë thjesht për liderin Berisha, 33%. Po që do bëhet mas listave. Okej, pra, kjo është për tu parë. Unë s'ka makinë kohë, vetëm Sali Berisha e ka ndaluar kohën. E ka ndaluar në 92-shin, e ke përësysh dhe ne ishim student, tani kam vajzën time për të votuar, dhe Sali Berisha është prap aty. E ke përësysh dhe i njëjti. Dhe me të njëjtat metoda, brenda partisë, me bashkëpunëtorët, me armiqt, me të gjitha, është i njëjti. Ai e ka ndaluar kohën. Unë, koha ime është sot datë 13, prandaj të thash që për mua është lajm i vonuar ky, sepse ky sondazh, në qoftë kjo pyetje, në qoftë se bëhet sot, unë them që prandaj thash jam më zi. Po, të të mregjia më bëj primaret gati të radhës. Unë mendoj do më thënë që është dhe më katastrofike, sepse ata që e mbajnë përqindjen aq lartë të Sali Berishës, ku janë demokratët e Partisë Demokratike. Janë ata që sot ndihen të mashtruar, që ndihen të zhgënjur, janë ata që u lëshuan primareve me kokë dhe asnjëri nuk u fut. Dhe tani ata kanë votuar në datë, para një muaji kanë votuar kështu, pa pyetje njerë sot. Pyetje njerë, jo vetëm ata, po dhe ata që kishin gjysmë besime dhe që në dyshim, në dyzime. Po ti ke bashkëpunëtor të ngushtë, po ti ikin nga listat, a i ka rezik, po vazhdoj me këto ritme. Unë isha dje në një studio tjetër dhe në orën 12,
Edhe unë u lodha duke lexuar, iku dhe ky. Më shumë se sa kush erdhi në Po të listë. beton, e ke parasysh në orën 12 iknin. Dhe këta vazhdojnë t'i Po ikin. më fal, po Partia Demokratike nuk i nxori dieta bënte zyrtare. Doli Partia Socialiste i lexoi emrat pikërisht për të shmangur këto ikjet. Diet taktika për t'i mbajtur deri në momentin e fundit. Po i nxorën ata, më i nxorën ata që fitonin i nxorën nga gëzimi, ata të zhgënjyrët i nxorën, se i lexonte Biles Berisha, ju bëri dhe këtë. Iku fare kur u lexuan. Nuk i pa dot as në sy ata njerëzit atje, iku i lexoi Flamuri. Dhe kjo parti e di pse s'bëhet, sepse dhe sot dhe ata të pakënaqur që janë përveç disa individëve vazhdojnë dhe thonë, fajin e ka Ramizi me Nexhmien, e ka Flamuri me, na i bëri Flamuri me Albanën, se kam thënë dhe njërë tjetër. Dhe vazhdojnë dhe është shumë e çuditshme që s'din të vën gishtin. Nuk din të vën gishtin. Më ju dhem gishtin. Nuk kanë gisht. Qëse ju kanë prerë në gishtin. Si e shë besimin tek lideri i PD-s? Shumë që e ka. Shumë është? Po. Okej, mi do të kaloj dhe primaret, që të bëjmë edhe një lidhje së bashku. Po pra, po bashkë të vazhdojmë. Po të japi regjia të lutem edhe primaret. Regjia, keni gati të lutem? Që ti kemi bashkë edhe diskutojmë me kullurin? Po. Si do ndikoj në votim vendimi Berishës për caktuar kandidatët pavarësisht primareve? Negativisht 12%, pozitivisht 26%, pak ose as pak 8%, bie kredibiliteti 29%, nuk di të gjykoj 5%. Atëherë të dyja bashkë do t'i marrim kulluri? 61% prapë. Po. Tani ndikon apo jo vendimarrja e se tu flasim për primarit dhe thash sondazhi është deri në datë 12. Në fund ka një faktor determinant. Po. Do në zgjedhje di që ndikojnë 3 gjëra. Partia, drejtuesi, listat. Partia dhe drejtuesit janë paka shumë të qartë se cilët do hyjnë në zgjedhje. Pra, PS-ja, PD-ja dhe gjithë partitë e reja. Përveç nesh jemi çik më të rinj se tjerë, shumë më të rinj dhe kemi dizavantazh në ngulitjen në memorien e qytetarëve dhe kur çojnë të fletë mbrapa është ky problem. Leadershipi dihet se kush janë, kush drejton, ne kolegjal tjerët në kryetar partie, lista do jetë përcaktuese. Pra, faktori 3 determinant për votën e qytetarëve është lista, sepse në fund votohet partia, kryetari dhe deputeti i preferuar i çdo qytetari. Ajo që konfirmon Pjepoli, që kemi bërë debatin e parë në sondazhin tuaj me zonin Zalosja, në fakt fleta më rëndësishme këtu është pjesëmarrja, që nxjerrin 50 dhe 55%. Prapë është pjesëmarrja ulët. Ata që janë me drejt vote sot në Shqipëri, janë diku te 1.800.000, 1.900.000. Pra këtu... Duke përfshirë këtu edhe... Pa diasporën, e lëm diasporën. Po këta në raport me votimet 1.6, 1.7 që kanë qënë para ka 1.9 me drejt vote, kanë ikën 100.000 njerëz nga 2021, këtu sot janë diku te 1.750.000 me drejt vote. Dhe këtu të përgjigjen prap 900.000 njerëz, 1 milion njerëz del sot projekcioni pjesëmarrjes. Është prap i ulët. Shumë më i ulët nëse është kaq. Jo, aq është pa, aq del në nëntor edhe te i Pjepolit, të cili me gjithë respekt Zaloshen, unë kam më shumë vlerësim se edhe kam komentuar sondazhet dhe reputacioni i kompanisë Itali, e di se çfarë klientësh kanë të biznesit madh, kështu që në Pjepoli nuk bëhet shaka ashtu. Ja, edhe rezultatet e Zaloshes kanë qenë patjetër, nuk thash, po Pjepoli i vendos vulën. 0.0. Jo, i rregullt ka qenë ai për mua, unë e kam mbështetur. Vetëm s'kishim sqaruar gjithmonë debatin e parë mban mend për pjesëmarrjen. Kjo tregon që ne ka qartësuar Pjepoli, jemi shumë sakt me. Kjo tregon që këtu, nëse rritet pjesëmarrja, përqindja e Ramës e Berishës do bjerë akoma. Sepse ata që sot nuk kanë vendosur, do votojnë apo jo, si rregull, nuk kanë asnjë arsye të votojnë PS-n PD-n pse. Marcela Kluda. Se janë të konsoliduar, njërin pushtet 12, tjetrin opozit 12. Pra nuk kanë rrisi mbas 12 vjetësh as PS-ja as PD-ja që të rriten më shumë. Dhe çfarë do ndodhi? Rritja pjesëmarrjes do uli partitë tradicionale dhe kjo varet nga aftësia e partive të reja. Besimi tek partitë të reja që është slajdi pasardhës. E pa duro se s'ka ndalë listat akoma, se ky është për këtë po themu që do ketë rrisi zgjedhje. Këtu tek besueshmëria e Berishës dhe tek primare tani. Do jetë akoma më poshtë se kaq në rezultat zgjedhor. To primare e fundosin besimin e zotit Berisha? E para punës zotit Berisha... Apo e kanë shtuar? Po pra dhe një. Po ju më ke pyetjen këtu, bie kredibiliteti 29%. Zotit Berisha... Po pra dhe unë pyes... Zotit Berisha nuk ka komardare të shpëtoj nga mbytja në shkuptim. A i do marri votat e veta, po nuk është kandidat për të fituar zgjedhjet. Nuk ka njerëz normal më në këtë vend, për te ati 30% fanatik të zotit Berisha, pa 70% tjerët,
Ase qënë mëndi, zoti Berisha fiton zgjedhjet, dhe kemi parë sondazhe tjera, mbi 6%, perceptimin e ka që nuk ka si shans fitoj. Pra, shumica dërmuese shqiptarëve që janë të PS-s, të pavendosur me partitë e reja, nuk e votojnë Sali Berishën. Janë gati 70%. Kjo punë ka marruar të vazhdosh, të diskutosh zotin Berisha, është i vetmi avantazh që i ka ngjelit i Ramës. Por, fatkeqësisht për Ramën dhe Berishën nuk është më Berisha, nuk është vetëm Berisha në këtë lojë. Deri 2021-shin, alternativa PS-s ishte Berisha me Bashën, pra PD-ja. Dhe Partia Aleate. Fatkeqësisht për ta, dhe fatkeqësisht mbase për ne, dhe për një mundësi që të ketë për rotacion, ose të paktën rikonfigurimin e parlamentit, ndryshe nga monopoli i duos PS-PD, sot ka faktorët e rinj që janë një valvur shkarkimi për votën kundër qeverisë dhe kundër Sali Berishës. Dhe 2021 nuk ishte, patjetër. Tani ka një rrugë të mesme. Mund të jenë të majtë si Arlindi, mund të jenë të djathtë si ne, mund të jenë centrisi Endri, mund të jenë të djathtë si Agroni, po është e qartë që ka valvur shkarkimi dhe prandaj duhet kemi parasysh që këto zgjedhje do kenë shkallë të lartë pa parashikueshmërie deri ditën e fundit. Deri ditën e fundit ne do i kemi sondazhe të tjera që do të na paraprin. Me Kreshnikun të lutem? 2 pikat, besueshmëria e zotit Berisha dhe si ka ndikuar primaret. Shiko, çdo lider politik i cili ka 40 vjet në politikë, se duke marrë dhe një mandat tani, 35 plus 4 shkon 39. Pra, 40 vite në politikë, mendoj që është super i lexueshëm. Nuk ka asnjë surprizë. Që do të thotë gjithë publiku i njeh lëvizjet që do të bëjë Berisha. Dhe duke i marrë këto 2 gjetje të sondazhit, ne mund të lexojmë shumë qartë që mbi 50% e publikut nuk e besojnë as për çështjen e primareve, që është një çështje tërësisht brenda partisë. Pra, Berisha është një lider politik tërësisht i pabesueshëm edhe në problemet e partisë vet. Imagjinoni sa mund t'i besojnë për të qenë kryeministri i Shqipërisë. E para, gjetja e dytë e këtij sondazhi, e cila nëse do t'i referohemi të parës, është që nëse ne në pyetësorin e parë ishim të bindur që shumica e popullit shqiptar janë të zhgënjur nga qeverisja Rama, dhe e vetmja pikpyetja është do bjeri as do bjeri, kur futemi në gjetjet e pyetësorit të dytë, bindemi të gjithë për një konkluzion, që e vetmi arsye pse qeveria Rama ka shpresa të jetë në pushtet, është vetëm se e mban Sali Berisha. Dhe një nga arsyet pse publiku nuk i beson Berishës, është që më shumë se shumica e popullsisë janë të bindur që Berisha përdoret nga Edi Rama. Çfarë do të thotë përdoret? Pra, kryeministri Rama është njeriu më i interesuar që ta promovoj Sali Berishën si kundërshtarin e tij politik. Dhe synon ta mbaj këtë frym dhe këtë skem sa më gjatë. Pra, mbijetesa politik e Sali Berishës është ekzistenca e Ramës si kryeministër. Madje unë po ju them me bindje të plot, nëse do i liej Edi Ramës t'i drejtonte të dyja partitë, t'ishte kryetar edhe i PS-s dhe i PD-s, nuk do i bënte më keq se Berisha. Rrezik të jepte më mundësi kësaj PD-s që të rrëzonte PS-n. Pra sikur ja ka bërë me dorën e vet. Dhe po ju them dhe një gjë tjetër. Gjysmën e atyre aleatëve apo e emrave, po ju them me bindje të plot që kanë ikur me miratim të Edi Ramës. Pra nëse do jetë në pikpyetje pushteti për çështje votash, një pjesë atyre do kthehen te Edi Rama. Ti je tërësisht e bindur pra, nëse do të jetë në pikpyetje përqindja për të kapur 51% apo 71%, absolutisht. Po a kanë qenë këta pjesë e ndryshimeve kushtetuese? Sot po votohet ai sistem zgjedhor me gjysmën e kësaj liste që dolën kundër Partisë Demokratike dhe janë bërë me Edi Ramën. Pra, unë flas mbi fakte. Dhe çfarë provon kjo? Që kemi një ndeshje të trukuar. Ne mund të bëjmë sondazhe plot, po rezultatin e ka përcaktuar Rama me Sali Berishën. Absolutisht është ndeshje e mbyllur, por ne vazhdojmë analizën. Dhe kam një pyetje edhe për publikun, se ka shumë nga ata që vënë dyshim vërtetësinë e sondazheve. Dhe thonë, jo po sondazhet majta, jo po. Tani unë kam një pyetje për publikun. Pse mediat e Berishës nuk bëjnë sondazhe? Keni pa në media, ose vetë po doja të bëj sondazhe? Ka
10 vjet nuk bën, e di pse? Po, por kjo nuk do të thotë që kush bën sondazhe është media e qeverisë, se kjo ishte kështu, domethënë. O, Marcela, e para mos ndërhy në mesin e analizës. Jo, po të ndërhy patjetër, se këtu e kemi bisedë, pyetje të bëj unë, kështu që patjetër nëse kam pyetje do t'i bëj. Po e ndërpresun, ti s'di çfarë do them mirë, pse flet kot. Po më fal, fjalia jote ishte për mediat, kush bën sondazhe. Po pse ndërhyn, prit pra një herë, se ti po patjetër që ndërhyn se kam drejt bëj pyetje për ta vazhduar bisedën së bashku. Ti o janë djathtas o janë majtas, jo zonjë. Mediat duhet jenë të pavarura. Nuk kam mediat nuk duhet jenë o majtas o djathtas. Unë i vlerësoj mediat si të pavarura, prandaj vinë për ekrane. Tani unë po ju them ju, se Partia Demokratike me gjithë dritaret që kanë 10 vjet nuk bëjnë sondazhe. Dhe pse bënin sondazhe ose publikonin sondazhe kur kanë fituar pushtetin. Pra, kur ato kanë marrë pushtetin në 2005, në 2007, në 2011, ka pas sondazhe të rregullta në 2009, ka pas sondazhe të rregullta, mos i them dhe emrat e kompanive, se tani nuk do asni për reklam, as kundra, nxjerrin sondazhe për fitoret të tyre. Unë kam një pyetje për gjithë ata që vënë dyshim sondazhet, nuk po flas për se s'duhet bëj reklamën e sondazhet tuaj sot, po të sondazheve tjera, të barometrit në një televizion tjetër, të koleg tuaj e tjera. Absolutisht, kushdo që bën sondazhet është i vlerësuar. Dhe pse ato nuk investojnë për të bërë një sondazh me që mendojnë ato që të jetë më reali. Arsyeja është sepse ata kanë hyrë në një garë të humbur. Ata e dinë më mirë se ne rezultatet që i paraprin asaj çfarë do ndodhi në 11 maj. Dhe arsyeja vetme e besueshmërisë është që çdo kush e kupton që ky ka hyrë në një garë për të mbajtur këtë tjetrin pushtet. E qartë. Okej, mirë, me zotin Xhiluta doja të pyesja pak për të marrë mbase një opinion pak më të detajuar. Të lutem president, doja të pyesja, kam një kuriozitet këtu në fakt, kush është më i prirur për dëmë përgjigje, për paktën sa kemi ndjekur deri më tani për pyetjet për qeverinë apo për opozitën, si janë ndarë të anketuarit, kush kanë qenë më të predispozuar për dënë me njerë përgjigjet? Dell'intervistati. Po i referojnë kësaj pyetjes specifike apo gjithë pyetjeve? Pyetjes për zotin Berisha dhe më herët për zotin Rama. Atëherë, përsa i përket pyetjes që kemi bërë mbi Ramën, sikur se ju thash, pra, konsensusin më të madh, konsensusin më i madh ka ardhur nga ana e të intervistuarve që kishin një orientim politik pranë Ramës, nga ana e Ramës, pra, po themi që janë zgjedhës socialistë. Ndërsa në rastin e Berishës, sigurisht niveli i vlerësimit më të madh ka ardhur nga zgjedhësit e tij. Dhe kjo natyrisht ndodh gjithmonë. Ajo që natyrisht unë dua ta specifikoj është që në kampionin që kemi intervistuar, kampioni përfaqëson të gjitha fushat politike, kampet politike. Pra, ne kemi intervistuar njerëz që kanë votuar, që shkruajnë, që kanë ato, janë transversal, pra, që shkojnë nga të gjitha drejtimet. Pra. Një gjë që ndoshta nëse mundet ta shtoj, është që pak edhe këto të dhënat e tjera që ne sapo kemi parë, na tregojnë një vend që është shumë i polarizuar, sikur se thash përpara, por edhe ka një ndjenjë pra pakënaqësie ose largimi nga politika, sepse të dhënat që ne kemi parë janë jo ekstremisht pozitive në asnjërin nga drejtimet. Kjo është tipike karakteristike e fazave kur ka vështirësi, kur ka edhe çështje gjyqësore në mes, sepse proceset çështje gjyqësore në mes nuk ndikojnë vetëm nga njëra anë, edhe pse për shembull mund të përfshin njërin anë, por ndikojnë mbi perceptimin që kemi për sistemin politik në përgjithësi. Kjo ndodh në të gjitha vendet. Kur ndodh diçka, shumë njerëz thonë, atëherë kam më pak besim te politika. Nuk thonë për shembull që kanë besim më pak vetëm nga njëra anë. Atëherë po largohem nga politika. Pra ka një largim të dy anshëm, e kuptuam. Mirë, faleminderit për këtë sqarim, zoti president. Tashmë të lutem, do doja mendimin e regjis, slajdin tjetër për partitë e reja. Lutem, regjia, nëse më ndjek në wall,
si është besimi tek partitë e reja të opozitës? Është pyetja radhës që Instituti Pjepoli ka shtruar për të anketuarit rreth 1000 të tillë, të cilët janë përgjigjur shumë 9%, mjaft 11%, pak 26%, as pak 52% dhe nuk di të gjykoj 2%. Por nëse marrim mesataren, jemi thuajse 20. Si shdela ti 20% del? Gjys për gjys 20. në variantin e parë. Tani dua ta nis me kullurin. Më thuaj pak, si ndjesh kur flitet për një parti të re, pjesës së cilës si edhe vetë dhe ose si do ta kërkoje ti më shumë besim të qytetarëve? Çfarë do t'u premtoja atyre, çfarë do t'u thoje, pse duhet që të kenë besim tek një parti e re? Tani, unë besoj që partitë i bëjnë edhe individët, ose i bëjnë individët. Partitë nuk janë koncepte, po themi, abstrakte, janë puna, përmëtaria, programi, çështjet, tezat, angazhimet që marrin individët që bëjnë një parti. Këtu tani do të themi një gjë të qartë. Tu spari ka disa via fronti që ndajnë partitë e vogla e partitë e mëdha. Qëndrimi për çështjen e drejtësisë dhe listat e hapura ka qenë dy vija demarkacioni midis PS-s dhe PD-s për kundër partive të reja, jo të gjithave. Se për shembull Shehi nuk i ka dashur listat e hapura. Po themi, edhe Qori nuk ka bërë një betejë për listat e hapura dhe në fakt të dy kanë hyrë listat e Qori mbyllura. është me të mbyllura. Ha? Është me të mbyllura Qori. Po, është me të mbyllura, po edhe Shehi me të mbyllura është, po. Pra nuk e kanë bërë të betejë. Pra, tu ka pas dy betejë që janë bërë, një mbështetje ndaj Spakut dhe besoj të paktën ne, LZK-ja, Lapaj dhe Shabani, që ka qenë edhe aktiv me denoncimin SPAK, kemi qenë pro drejtësisë së re. Gon Shehaj për shkak sondazheve ka kapur 2 javë të fundit, se Agroni ka çik përshësi ti kapi tezat politike në kohë, dhe ka kuptuar tani që do të jetë në krah të SPAK-ut, dhe dje nuk ka qenë. Por ka 2 javë që del te TikTok për SPAK-un. Edhe Qori besoj është pro SPAK-ut. Deri dje do kishte mundësi se sot është mbyllur, po dhe kemi pyetjen tjetër. Do dalim Facebook, do dalim gjithë atje. Via dytë ka qenë listat e hapura. Pra lista e hapur dhe drejtësia kanë ndarë partitë e mëdha me partitë e vogla. Pra këtu është krijuar një çarje. E dyta, fakti që Rama e Berishën kanë njëri që në 98 politiku është bërë ministër drejtësie, pra u bën 25 vjet. Dhe tjetri ka 34 vjet, ka krijuar një uri që në fakt është jo shumë të them, jo shumë e qartë, nuk do japi produkt të qartë të pjeku politik për figurat të reja dhe partit të reja. Qa ndodhë? Kush del sot dhe ngre zërin të rinj kundër të vjetër, që është një tezë fakt majtiste, krijon një zhurmë. Dhe po të shikoni me kujdes. Edhe brenda partive të reja, ka profile si ne, që kanë bërë betejë politike, kanë një profil politik, kanë një CV politike, dhe kanë një elektorat... Kanë një eksperiencë. Dhe kanë një eksperiencë, jo, kanë një marrëdhënie me elektorat caktuar të djathtë, siç jemi ne. Dhe janë këta të rinj që kanë dalë si ristar, si politikan të rinj, pra jo thjesht si parti të reja. Që në fakt nuk janë aq të rinj, po janë të rinj. Megjithëse Lapaj ka kandiduar 2013 dhe Shabani 2021, që kanë një aktivitet të shkurtër, të vogël, të kufizuar, kanë dalë si element të rinj, sepse pakënaqësia ndaj partive tradicionale ka bërë që kushdo që del si i ri sot krijon një perceptim. Por ka një problem. Perceptimi dhe simpatia me votën janë dy gjëra të ndryshme. Dhe ju besoni më shumë tek perceptimi apo tek besimi? Jo, nuk po them se perceptimi nuk vlen. Por perceptimi, pra të thuash që a simpatizon ti Polin dhe a do votosh Polin, ka mundësi të jenë dy gjëra të ndryshme. Pra puqet diku në mes. Se do shohin dhe pastaj edhe deklarimin e votës. Qa ndodh? Me këtë pjesëmarrje të ulët, 20% është shumë. Se po të rritet pjesëmarrja, do rritet në favor partive të reja, them unë, përse janë PD nuk kanë asnjë marzh rritje. Se janë të stër lodhura, të stër provuara dhe në pushtet, edhe në opozitë të dy kamërë. Edhe ju nga ato të dyja do hane, nuk është se do shkoj 120%. Jo, një sekundë. Bashkim popullsh nuk kemi. Po pra, prandaj po them që aty nëse shkoni tek 20% që normalisht ato do paksohen. Po pra, po, problemi është që pjesëmarrja sot 55% është e ulët shumë. Pra në raport me 2021-shin, ato që kam thënë gjithmonë janë akoma 3-400.000 vota të lira, që shansa që të i marrin PS me PD-n nuk kanë. I vetme shans, ose të vetmet parti që mund të atërheqin një pjesë të këtyre votave, ose të gjitha, ose mbase asnjë, janë vetëm partit e reja. Prandaj them që rezultati është shumë i vështirë për të lexuar si do dalim mbas 2 muajsh. E qartë. Ibsen,
Këtë do të doje, tani e në fushat, dhe emri është që prej mesnatës, po këtë do të doje të lexoje si besim tek opozita, pjesën 26% le të themi që është me pak besim, apo atë që është as pak besim. Si do ta lexoje, si do shije gotën, gjysmë plot apo gjysmë bosh për besimin? Jo, unë shkoj një diçka reale, paktën cilën këtë lloj sondazhi e kam prit, pak a shumë kemi diskutuar dhe në çdo herë në studio e kam përsërit këtë që partitë e vogla fillojnë me një start 20%. Dhe mund të rriten patjetër mbi 30%. Po të ishin të bashkuara... Asnjëherë s'kanë qenë kaq lartë. Jo, po të ishin të bashkuara, mund të shkonin edhe më lart. Sepse do ishte një sinergji, një gravitet më i madh për gjithë elektoratin, sepse do ishte një bërtham. Duke afruar ditët e fushatës, partitë e vogla vijojnë edhe Jo, nuk ka qenë kjo situatë. Pse nuk ka qenë kjo situatë? Du të them që janë edhe 26% që janë domosdoshmë skeptik. Pak, por ka besim, gjithsesi. Pak, po kam besim. Dhe nëse punohet shumë, domethënë këtu arrin të merret një 10%. Atë të pyeta, si mund ta Si mund fitohet besimi? Fitohet në këtë formë. Për elektoratin që abstenon të marrë pjesë dhe për këtë elektorat që nuk ka besim, pse nuk kanë besim? A kanë këto peshë specifike për të përballë, thonë këta, me dy balos si Edi Rama dhe Sali Berisha. Atëherë elektoratit i tregohet që ne jemi njerëz që duam ndërtojmë një aleancë me këto qytetarë që nuk besojnë te klasa politike, që ne do jemi kundërshtar të kësaj klasës politike, vënin para përgjegjësisë kësaj klase politike dhe nuk do jetë më nevoja vetëm e spakut ta luftoj këtë klasë politike. Po duhet ketë një mjedis dhe një grup njerëzish që e luftojnë edhe brenda këtë klasë politike për ta bërë pjesë. Dhe nëse ne arrim t'i tregojmë realisht elektoratit ato që është në të vërtetë, që Edi Rama dhe Sali Berisha janë bashkë, sepse janë me 10 fakte dhe argumente, dhe arrim trokasim të çdo qytetar për t'i thonë, ne jemi ata që duam të eliminojmë nga skena politike të dy këta, duhet të eliminojmë nga, duhet ta zhbllokojmë skenën politike dhe duhet i vëmë para përgjegjësisë, mos të kenë këtë imunitet kaq të madh politik, besoj që elektorati ndërton një marrëdhënie besimi. Po ndërtoj marrëdhënie besimi që ti nuk bashkëpunon me këta, njerëzit afrohen. Njerëzit gjithë skepticizmin e kanë. Mos janë edhe këta si ata përpara që po gënjejnë në këtë moment dhe kur të shkojnë në parlament bashkëpunojnë. Kjo është frika më e madhe. Atëherë kjo quhet një beslidhje pa kompromis për ato që luftojnë për të bërë politikë. Nëse do të fillojmë ne me qenë të zbutur ose t'i fusim një kështu rusisht, si thonë këto mjakiznak, edhe për ta zbutur situatën, atëherë këtu situata shkon drejt degradimit, por është era e parë që partitë e vogla kanë shanse për të rritur në betejën politike, jo për të zvogëluar. Dhe me këtë start pak më të lartë. Sepse ka një fashë elektorale, siç duket, të madhe ku mund të merren vota nga këto grupimet e reja politike. Ku mund të përfitonin. Po, Poli? Atëherë kjo është interesante. Tani unë e shikoj kështu. Ka një instinkt të kushtëzuar, një instinkt të kushtëzuar si instinkti që zbuloi Pavlovi me qentë edhe me kockën, të elektoratit shqiptar për mosbesim dhe skepticizëm për partitë e reja, sidomos para zgjedhjeve. Dhe është fakt që në 34 vjet janë krijuar shumë partitë e reja, të cilat në sondazhe mund të kenë vajtur edhe për shembull deri në një përqindje të caktuar si Krishnik Spahiu me Aleancën Kuqezi deri në 1%. Dhe në praktikë ditës zgjedhjeve. Pastaj kemi GNT-9-ën, librat e tjerë dhe pastaj kanë ashtu dhe gjitha kjo ripërsëritje, ky replay i forcave të reja, domethënë që shkojnë deri atje dhe dështojnë, ju ka krijuar një instinkt të kushtëzuar që për mua domethënë reflektohet se për mua duhet të jetë dhe më shumë. Por çfarë ka ndodhur këtë radhë? Ndryshe, nga të 30 vitet është një shans historik. Për mua është situatë, jo në kuptimin e partive, unë si quaj të reja, unë i quaj parti alternative. Janë alternativë ndaj tranzicionit, ndaj atyre që kanë kapur tranzicionin. Ska as të rinj, as të vjetër, as gjë. Partia është parti në momentin që bësh parti, çfarë kuptimi ka e re? Shumë me sakë, partia alternative është çfarë kuptim? Ka më shumë alternativa është parë për zgjedhur me një Kujtimin e Partia Socialiste e korruptuar. Se si vemi etiketë. Jo,
Jo, po themi Partia Socialiste. Se themi Sali Berisha i mbaruar. Se partia themi. Jo, po Sali Berisha. Ne jemi të vegjël. Tani, nëse është gjetur për ashtu komunikimi, unë prandaj më... Po mirë, duket interesante, në fakt, përshime që ka Se shpjegova njërë që pse duhet ndryshe të radhë. Po dakord, tani çfarë ndodh të radhë? Të radhë, të thash që pas 30 vitesh, ka ndodhur një diçka që këtyre ju kanë rënë maskat që janë bashkë ekonomikisht, bashkë në parlament, për ligje, për gjithë, dhe sidomos bashkë ekonomikisht. Po shikoj çdo çështje që del për Erion Velian, ke biznesmen dhe të Berishës dhe të Edi Ramës, dhe të Erion Velias. Jo, po shisi ngre një tjetri, bufi thot ai. Tani kush është çështja këtu? Çështja është që dhe këta, për herë të parë, janë duke ngjitur njerë, mbrojnë drejtësinë, mbrojnë votën, përfaqësimin, që e duan votën të ketë qytetarit, dhe ajo pro perëndimorja hajë se po ju afal atyre, po dhe ajo ka të bëjë, se ka të bëjë me demokracinë e brendshme të partive e tjere tjere. Tani, çështja është që e di ti që deri dje në orën 12 priteshin edhe 11 të tjera përveç tyre që u regjistruan, dole që ishin fake parti. Nuk quan. Këta e kaluan këtë prag. Basha, këta, Lapaj, Qori dhe ashtu. E kaluan njërë këtë prag. E kaluan këtë prag. Jo vetëm që e kaluan këtë prag, por për mendimin tim kanë dhe lista gati, nuk po them të shkëlqyera, se fjala e shkëlqyer ka tjetër kuptim, po për mua ka shumë rëndësi të pastra, që bëjnë kontrast me listat e atyre, një kontrast të jashtëzakonshëm. Dhe ky sondazh, dëgjoj. Se i kanë përdorur dhe shumë familjarët, e kanë në fillim strategjik. Jo, se janë më të vendosur të radhë, është dhe shansi tjetër historik. Dhe duke u futur, dhe kush është tjetra që mbajtën fjalën këta? Kush është tjetra? Lista e hapur. A e kupton ti që Edi Rama deri para 2 ditësh thoshte, e dëgjon ti çfarë thoshte Edi Rama? Edi Rama thoshte, dëgjoj, edhe mund të mos futem unë, thoshte. Po, dhe i pari në listë. Në kuptimin që se kam problem dhe mund të mos futem. Dhe vete, s'ka turp. Futet në listë mbyllur. Dhe i pari ka frikë se... Jo, problemi ishte me Ramën, ishte që po të ishte ai në listë hapur, do votonin... Jo, do votonin vetëm zotin Rama, kjo ishte frika. Ka turp më të madh që Sali Berisha historik. Ora i do populli këta, pse sy listë hapur? Po, historik. Po, zotin Rama ka pasur goxha... Po pse më fali sekond? Po Rama është i parti, që hyn me ka... Dëgjoj se ti se kupton dëgjoj ti se njeh elektoratin. Këta i kanë sfiduar. Këta i kanë sfiduar, Sali Edi Rama, lider global, Sali Berisha, legendar, historik, fshien të parët. Që ku fshien në lista? Fshien, sikur dhe një të marrin të jenë ata. E kupton të kuptimin? Edhe një të marrë për i duhet jetë Edi Rama, dhe një të marrë për dëja, duhet jetë vetëm Berisha. Të paktën të kishin fundur në një grua, e ke përsysh. Dhe, kurse këta i sfidojnë dhe i tregojnë çfarë mesazh ju japin njerëzit. Pritë dhe, se këta s'qen nga të pa sfidueshëm, s'qen nga vetë, jo vetëm aq, por ti ke për ta parë që për ta parë këto 2 muaj, dhe këta konvenojnë me 70, këtu e ke pak më pak, me 70% që janë kundër korupcionit, jo, nuk tha shifra, janë kundër korupcionit, pro drejtësisë, e tjerë, çfarë ndodhi Edi Ramës? Një javë sulmoi Edi Rama, po është më i zgjuar se Berisha. Një javë sulmoi Edi Rama, dhe priste se mendonte Edi Rama që janë socialistët që ngrenë sondazhin. U rit dhe 10%. Sondazhi. Nga inati, shqiptarët, po për kraja. E vurere. Tani bësë për e do. Për ishtë të pushtetit dhe të sondazhit, sa ishtë manjak pas sondazheve, a i po bën sondazhet ditë për ditë. Për ishtë të pushtetit, tha jo, tha, nuk për krajmë ne, tha, Erion, tha, e pe sot i kryetarin e bashkis, e pe kryetarin ish kryetarin e PS-s, më tonjësit për kryetar të PS-s dhe për kryeministër, që e kishte sot ishte seancë finale në apel, pe njeri atjeti, nga PS-ja, pete lista, duhet të kalojmë në publicitet. Jo mund në prodhoj një dram, një psikotram. Të lutem, zotë Lega, për juve? Lali Eri nuk vato burgun, prandaj... Po, për bestimin partitë e vogla në themi përmbledhjes dhe Kreshniku nga regjia. A mundet, lutem? Sigurisht, partitë e vogla janë alternativë, kanë ide, disa për tyre kanë edhe programe. Është hera e parë që ndodhë që kemi një përqindje të tillë të besueshmërisë ndaj partive të reja. Problemi i vetëm që ekziston tek partitë e vogla, sigurisht tek disa, jo tek gjitha, po leti marrin në grup, është mendësia e vjetër e mos bashkimit siç ka ndodhur gjithmonë,
Për shkak të unit të egos, po, sepse nëse të gjitha këto partitë e reja do të ishin paktën 7 partitë e reja që unë Të se ke për ne që për thirje 3 muaj resht, Dakord. E bërat për jashtim, në parantez. Problemi do ishte shumë me i thjesht. Nga 20 mund të ishte edhe 30, pse jo? Po edhe 20, me e të mandate. Por do ishte përkthyer në mandate dhe do ishte i vetmi kërcënim i vërtet për Edi Ramën. Unë nuk e mendoj kur që është sot kërcënim Sali Berisha, jam tërësisht i bindur që me listën e fundit që ka bërë Sali Berisha, tani këtë theme ka bërë Kryesia, Këshilli Kombëtar. As primaret nuk kanë bërë tani? Ato i bëjnë 2 kryetarët, e ato janë parti kryetarës, dhe votat i merë në një anë Edi Rama, në anën tjetër Sali Berisha, dhe kjo është e pa diskutueshme. Problemi është se sot Partia Demokratike, me këtë që ka bërë, i ka dhënë një fitore në tavolinë, po themi, Edi Ramës, dhe ai s'ka nevojë të dalë më në fushat me asnjë lloj alternative tjetër. Ka merak bukin e kënetës për të dalë në fushat. Një korrigjim vogël. 55% që partinë, 55% që kundër qeverisë nuk e fitore në tavolinë të Ramës, kaq sigurt. Okej, mirë, lutem me Kreshnikun, shumë shkurtimisht se duhet kalojmë publicitet. 10% diferencë shumë madhe. Kreshnik për partitë e reja, besueshmëria? Shumë. Po, në fakt, unë prisja që besueshmëria të ishte më e lartë. Arsye pse besueshmëria është jo e lartë, është për shkak sepse disa nga partitë e reja kanë krijuar konflikt mes njëra tjetrës. Që do të thotë, vetëm të lutem ta mbaroj. Ky jo vetëm që është një gabim i madh, po kjo është një përgjegjësi historike. Unë kam bindje se disa nga partitë e reja do të mbajnë përgjegjësi historike që nuk po shfrytëzojnë një moment politik i cili vjen një herë në 100 vjet. Nëse këto 7 parti, të cilat janë 3 të reja dhe 4 të cilat janë kanë qenë pjesërisht në tregun politik, duhet gjenin mundësinë për të krijuar polin e tyre politik dhe për ta nxjerrë Partinë Demokratike forcë të tretë politike duke prezantuar një kryeministër të ri, sepse sistemi elektoral do i mundsonte atyre të ishin një frym dhe të ishin një vetvendosje e re. Shikoni çfarë ndodh. 2 vjet partitë politike, me demet që e konsiderojnë veten të reja, thonin nuk bashkëpunojnë me të vjetrit dhe ju deshën 2 minutat e fundit të regjistrimit të kuptojnë që të marrin dash sulën. Pse? Jo, dhe bën shumë mirë. Dëgjoj, jo se unë i them gjërat këtu, por i them metafora në cilën unë përmend. Ka drejt. Tregon realitetin, që do të thotë e vetmja mundësi për të marrë një deputet në qarqe sot kanë dhe mirë ka bërë që ka bashkëpunuar. Pra, unë jam kundër asaj ideje, pse? Po maksimalizon votat, është okej. Dëgjoj Marcela, po si nuk e kuptojnë që Rama dhe Berisha apo Meta janë 35 vjet në politik, vetëm duke bashkëpunuar me njëri tjetrin. Po mbas e kuptojnë dhe bëjmë qëllim se të bashkohen. Çojnë 4 të rinj, të cilët nuk kuptohet a duan të rrëzojnë Ramën apo Agron Shehaj. A duan të rrëzojnë Berishën apo Qorrin. Dhe i fuzin një sherr me njëri tjetrin, të gjithë këta, hapin dhe panelet bëjnë gallat me këta, dhe bie besueshmëria në 9%. Po ju them me bindje të plot që në 12 maj do kuptojmë se si iku ky moment historik për Shqipërinë. Është moment historik, sepse për herë të parë liderët e vjetër janë në dyert e SPAK-ut, në dyert e drejtësisë dhe janë me pranë. Ku vjen më ky moment historik për t'i larguar këta nga politika, dhe këta duhet gjenin jashtë çdo ego politike bashkëpunimin që të kishin besim. Se për ndryshe, dhe nuk e kam me, sepse vërtet kjo djata si 1912 ka bërë përpjekjet, por ata tjerët i kanë konsideruar të vjetër këta. Historia është... Jo dashi. Okej, mirë, lutem, do doja dhe zotin Gjeliuto për të marrë një opinion lidhur me partitë e reja dhe partitë e vjetra, sepse jemi gati 2 muaj nga fushata. President, nga eksperienca juaj në gjithë sondazhet të disa veçare që keni bërë,
në 2 muaj përpara zgjedhjeve, kur flasim për një besueshmëri që mund të shkojë pak as pak apo mjaftueshëm e partive të reja, si përkthehet ajo deri në ditën finale të rezultatit të zgjedhjeve? Ruhet kryesisht trendi apo kemi një rënje apo kemi një rritje? Atëherë është një temë shumë interesante kjo, sepse kur flasim për matjen nëpërmjet sondazheve, pra për partitë e reja ka gjithmonë një problem. Do me thënë që nuk ke pra një të dhëna historike të kaluara, të cilat të mundur të lexosh të dhënat e sondazheve aktuale mbi bazën e asaj që ka ndodhur në të kaluarën, por kemi përvojën. Dhe përvoja na thotë që zakonisht sondazhet gjatë fushatave zgjedhore ndryshojnë, mund të ndryshojnë pak, por vështirë të ndryshojnë në mënyrë rrënjësore. Pra, vështirësisht, ato shifrat në fillim të jenë një pastaj të ndryshojnë, të jenë krejt ndryshe. Fushata zgjedhore, sidoqoftë, shumë e rëndësishme, ka një impakt mbi elektoratin, por zakonisht revolucionet varen nga faktet, nga diçka që ta trondis me të vërtet opinionin publik kundrejt partisë së re, pra në marrëdhëniet me partinë e re. Nëse kjo do sillte pra ndryshime të mëdha. Nëse nuk do ndodhi, do kemi të dhëna si këto që kemi parë me ndryshime të pakta. Të pakta. E mirë, faleminderit për këto komente të deri tanishme, zoti president. Do të shkojmë në një hapësirë shumë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak me sondazhin nga Instituti Prestigjos Pjepoli. Mirë, jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në frontline me sondazhin Pjepoli për të kuptuar se cilat janë në fakt preferencat e shqiptarëve duke shkuar drejt 11 majit, por përderisa shkojmë në rezultatet finale që do t'i kemi në pyetjet pasardhëse, në sondazh Instituti Pjepoli ka pyetur edhe për vendimin për të mbyllur TikTok-un. Shohim rezultatet se si janë përgjigjur shqiptarët. Sot ka qenë dhe dita kur do të duheshin të mbylleshin platformat TikTok. Qeveria ka vendosur të bllokojë aksesin në TikTok në Shqipëri për 1 vit. Si e gjykoni këtë vendim? Jam shumë dakord 41%, jam dakord 15%, jam indiferent 12%, jam kundër 11%, jam totalisht kundër 12% dhe nuk di të gjykoj 9% që duke tu që është përqindja më e lartë nga rezultatet më të dyshuar, le të themi që nuk kanë pasur një përgjigje të saktë. 56%, 23%, një sondim të shpejt, zoti Elezi, për juve, jeni dakord? Më jepni një nga alternativat që mund të ashtojmë. Ajo që mendoj unë është që vendosja e filtrave ndaj TikTok do ishte gjëja, ose vendosja e filtrave një pyetje e tjetër që mund të ishte, ndërsa kjo pritet. Pritet se ka të bëjmë në ndeshmërinë e prindve kryesisht dhe moshave. Okej, ju vetë? Moshave, unë personalisht kam qenë për vendosje filtrash pa tjetër. Ose blokimet pjesshme derisa kjo kompani të vendosë filtra. Ku do të kategorizoheshit ju në këtë përgjigje me këto alternativa që ka Pjepoli? Jam pjesërisht dakord, nuk e di ku mund të jetë. Pjesërisht dakord. Jam dakord, nuk je shumë, por je dakord. Deri diku fakti që me çfarë kam pa, unë nuk jam pjesë e TikTok. Përgjigju asajt, sipas sondazhit. Tani këtu, me përgjigjet këtu. Me përgjigjen jam pjesërisht dakord. Okej, je dakord. Zoti Leka, për juve, cilën do t'i përgjigjeshit sondazhit të Pjepolit? Me cilën nga alternativat? Po të mos isha gazetar, do thoja jam shumë dakord. Por edhe si gazetar jam dakord. Je dakord, po. Poli? Si gazetar jam në dy mendje, si baba jam super shumë dakord dhe faktikisht shifra që del atje ka të bëj dhe me ndeshmërinë e prindve. Ka të bëj dhe me çfarë janë sondazhuar. Shumica rreth 70% janë mbi 35 vjeç, janë prindër. Janë prindër dhe është faktikisht një shqetësim se ti thua e kontrolloj. E kontrollon se kontrollon, në shkollat këtu në Shqipëri vetëm rohen paguan, të privatet, se shteti jo. Dhe fëmijës i futet çdo gjë. Dhe po ta studiosh TikTok-un shqiptar. Dhe në gjithë botën, po ta studiosh TikTok-un shqiptar është një lum i madh. Domethënë, problemi është më i gjerë, domethënë, okej, dakord, jam pro sepse jo po bizneset, jo po reklamimet. Pse komunikimin politik? Mi gjatë të vetë ishe shumë dakord, se dhe si prindër si gazetar. Zgjidhja me drejtë është që Edi Rama si bën kur, se Edi Rama e bën si puna e asaj, si punë, Edi Rama thot kështu, që peshkaqenin, se e quajti peshkaqeni i lagjit, çfarë e quajti? Peshkaqenin, për të kapur peshkaqenin, Edi Rama heq gjithë oqeanin. E kupton? Mirë, nëse ka në fund kapur peshkaqenin. Po jo, pra, po ka dhe mënyra që të lësh oqeanin dhe të heqësh peshkaqenin. Dhe këto janë filtrat, për këtë jam unë. Okej. Kulluri? Jam kundër mbylljes, sepse ja ta them unë për dy arsye. Spari, dhunat e tri nuk është vetëm për shkak TikTok-ut, por për shumë arsye tjera dhe më të forta se TikTok-u. Dhe e dyta,
sepse aji po mundohet që shumë zëra kritik që janë sot TikTok, aji ti blokoj para zgjedhjeve. Rama, po të donte fëmijët, nuk linte gangsterat me makina në rrugë si modeli i gangos që bën para me drogë në Perëndim dhe vjen haxhon para tu. E qartë, Kreshnik? Po të serios të çështje. Nuk të prek vendimi TikTokut, por një mendim duam. Si do ta votoje? Po, unë vazhdoj të ndjek TikTokun dhe jam Normale. Jam pjesërisht dakord për mbylljen, se them pjesërisht. Sepse unë jam që qeveria duhet merrte dy masa. E para për të ngritur një task force për gjithë dhunën verbale e cila demonstrohet në të gjitha rrjetet sociale. Pra nuk mund të marrësh një masë drastike vetëm për TikTokun, i cili ndiqet kryesisht nga moshat e reja, por që ne kemi pleq sa duash të dhunshëm në Facebook, apo kemi moshat të mesme sa duash në Instagram, të cilët shantazhojnë, kërcënojnë, artistë, figura publike, gazetar, etj. Pra, unë do të thoja që jam dakord, por nëse kjo do të ishte pjesë e një pakete masash për të frenuar dhunën në të gjithë rrjetet sociale në Shqipëri. E qartë, do të shohim çfarë efektesh do t'japi, sepse sot lexova edhe në media që ka pasur edhe mundësia aksesi. Mirë, kjo ishte një pjesë shkurtimisht për TikTokun, tani do të ndalemi pak tek Spaku, veprimtaria e Spakut, shohim pak mendimin e regjisë, lutem, do doja në slajdin që flet për rezultatet e Spakut, sipas jush Spak vepron në mënyrë të pavarur dhe të paanshme. Shumë thonë 16%, mjaft 27%, pak 26%, as pak 8%, nuk di të gjykoj 3% që në raport duket pak me papërfillshme. Atëhere, e pavarurit pa anshëm Spaku 63% dhe pak dhe as pak 34%. Poli, shenjë rënje disit nëse marrim një bashkim të dy qëndrimeve për Spakun? Shkas nga zhvillimet e fundit? Kjo është pak a shumë tek shifra që në fakt kanë dhënë dhe institucione ndërkombëtare si domethënë është e besueshme, por dëgjoj, 63 nuk është pak për Spakun kur sidomos ka qenë 70 si. Po, pra, por kur ke një propagandë të shfrenuar nga të dy krahët, dhe ata që bënin deri dje, rezistenca shumë e madhe. Është një propagandë gazetar pafund, e pe çfarë ndodhi me Rio Velin. I nxorën dhe prokurorit dhe djalin e ri në fotografi, e djerë, dhe kur ke gjithë të propagandë, kur ke gjithë dy liderët kryesor që e sulmojnë, njëri pak më fshehtas, tjetri hapur fare, që të cilët kanë tifozët e tyre, që kanë militantët e tyre, etj, për mua është shumë mirë, domethënë, sepse lufta hibride që i bëhet Spaku, edhe e ndyrë, edhe në brez, edhe pa fakte, por edhe gati në gjithë mediat, është aq e madhe sa që nuk ka bërë vaki. Unë fola me një ekspert uaj një ditë dhe këto reforma janë bërë dhe në vendet të tjera në... Ska pas që agresioni. Jo. Nuk janë abitur gjithë si ka mundësi, sepse të paktën ne si gazetar, apo dhe kushdo që tjetë, por ne si gazetar duhet kemi një integritet, sepse në fund fare është interesi publik lufta kundër korrupsionit. Dhe ne si media bëjnë gabime, pa tjetër që bëjnë gabime. Duhet bërë presion pozitive tjere, por jo kjo luft politiko-mediatike e jashtëzakonshme që i bëhet Spaku, që pa tjetër që është shifër e kënaqshme për mua. E qartë, mirë, lutem mendimin e regjisë, ndërkohë që do të vejojmë diskutimet në studio, do doja dhe slajdin tjetër për Spakun, t'i ndjekim të dy radh pas radhe dhe t'japim një përgjigje të përmbledhur për të treja slajdet. Për pavarësinë, për paanshmërinë, gjithashtu edhe për masat represive. Si i përdor sipas jush Spak, Prokuroria Speciale Antikorrupsion, masat e paraburgimit në mënyrë të tepruar 16%, në mënyrë të përshtatshme 48%, në mënyrë të pamjaftueshme 35%, nuk di të gjykoj. Lutem edhe slajdin tjetër, dhe nëse do keni mundësi të i alternojmë edhe në ekran për teleshikuesit. Atëherë, sa sipas jush Spak duhet të vjetë në kontroll juridik të pavarur mbi veprimtarinë e tij? Shumë 15%, mjaft 25%, pak 17%, as pak 34%, nuk di të gjykoj. Zotin Leka,
për masat represive, pa anshmërinë e SPAK-ut dhe për veprimtarinë apo kontrollin juridik? Unë mendoj që kontrolli juridik duhet në këtë rast duhet të jetë i vlefshëm. Unë mendoj që SPAK përveç si në çdo strukturë të përbotshme që mund të ketë gabime, ka edhe SPAK-u. Unë mendoj që SPAK duhet mbështetur, padyshim, por unë mendoj që janë disa struktura, si që janë KPA, KPL, KPG, tjera, e kemi thënë, disa herë. Dhe në bazë të këtyre, në bazë të këtyre strukturave, duhet të reformohet ndoshta nga parlamenti këto struktura në mënyrë që të kontrolloj ligjërisht SPAK-un. Dhe këtu mbaron historia. Po në raport me masat, janë represive ato që ka dhënë SPAK-u, apo janë të përshtatshme? Unë nuk jam jurist, nuk di të gjykoj. Unë mendoj që juristët e kanë thënë këtu që ka disa kritere për të marrë një masë ndëshkuese ndaj një njeriu që dyshohet për veprimtari kriminale. Kështu që në këtë aspekt, unë gjykoj që unë nuk e mendoj kur që një jurist, sa do i anatemuar e tjerë, të kaloj të gjitha ato filtera, sa të jetë në një pozicion për t'i bërë të pamundura këto masa që ndërmerë SPAK-u. Pra ka kritere se kur duhet të ndërmerët një masë, po fundja SPAK dhe organet e drejtësisë e kanë në themel një lloj represioni, se ndryshe do ishim gjithë jashtë dhe do ishim futur në burg vetëm kur mbaron gjykimi. Ose vetëm kur ishin raste flagrance. Sigurisht. Okej. Zoti Elezi, për juve? Paanshmëria e SPAK-ut është në mënyrë të pavarur, ajo çfarë funksionon apo del nga SPAK-u dhe lidhur me masat e paraburgimit? Sepse ka qenë debati ditëve të fundit dhe sigurisht që sondazhi Pjepoliti është referuar. Ajo që mundohen të konfuzojnë njerëzit është fakti që SPAK si institucion është i kapur nga Rama ose është i kapur nga Berisha, kanë filluar të thonë këto. Të Ramës. Të Rënvelis, në rastin e Rënvelis. Tash kjo është një idiotësi për ta pranuar sepse goditjet në fakt janë goditje që domethënë kanë dëpsu shumë edhe imazhin e zotit Berisha, po më shumë imazhin e zotit Rama. Sepse janë eksponent rëndësishëm të Partisë Socialiste aktual që po përfundojnë pas dyreve, pas hekurave. Tash po të fillosh edhe të mendosh që nuk janë totalisht pavarur, edhe kjo nuk shkon për shkak se ato janë njerëz. Kanë jetuar dhe kanë pas veprimtarinë e tyre profesionale në një mjedis që patjetër edhe mund të kenë ndikime personale, po që të thush institucioni është i kapur me këto çfarë ka ndodhur është e papranueshme. A ka bërë mjaftueshëm? Unë jam të ato të ajo përqindja që them nuk ka bërë mjaftueshëm, ka bërë shumë, po s'ka bërë mjaftueshëm, për shkak sepse nuk ka arritur deri në pikën e kputjes së zinxhirit pa ndëshkueshmërisë. Këto klasa politike. Pra ju thoni që nuk ka bërë mjaftueshmërisht të punoj në mënyrë të pavarur dhe të paanshme. Jo, mjaftueshmërisht që të shtoj për masat e ndërsa për masat e paraburgimit duhet të them diçka. Janë shumë në nivelet e larta masat e paraburgimit patjetër që duhet të jenë arrest, me mas arresti. Sepse janë njerëz cilët kanë influencë politike dhe influencë ekonomike dhe bashkëpunim me rrjete kriminale. Dhe mund të prishin prova? Dhe mund të prishin. Ndërsa si në rastin e drejtorit të TV-s, të radio-televizionit. Po, të Mangëlluçit. RTS-s, që po Strasburgu, në momentin e arrestimit ti, domethënë ka qenë masa ekstreme, aty raste mund toleron, se s'ka çfarë bën, nuk ka fuqi ai për të ndryshuar provat. Ndërsa për rastet e politikanëve, domethënë unë jam kategorik që masa duhet të jetë masa arresti me burg. E qartë. Kulluri? SPAK i paanshëm, pavarur dhe masat represive. Do të bëjmë një saktësim. SPAK-i çështja e kontrollit. SPAK-u është i pavarur, ILD-ja është e pavarur, KLG-ja është e pavarur, KLP-ja janë të pavarura. Nuk ka nevojë, këtu e kam një pak korrigjim për zotin Leka, mikun tim, që nuk ka nevojë të vihet në kontroll SPAK-u, se u ka dalë jashtë kontrollit. Është jep llogari dhe kontrollohet para Inspektoratit Lart të Drejtësisë. Okej. Vetë ILD-ja është e pavarur nga ekzekutivi, se këtu është gjithë thelbi i çështjes. Po dhe drejtësia e tillë duhet të jetë. Po pra kështu që jemi në rregull. Kështu po funksionon. Shqetësimi që është ngritur,
sikur Spaku ka dalë jashtë kontrollit, është shqetësim falso, është një manipulim i opinioni publik nga PS-ja dhe nga PD-ja dhe nga Partia e Lirisë. Të tre partitë që kanë marrë goditje. Së treti, lidhje me masat, zoti Dumani e dha përgjigje. Masat në raport me njerëzit që hetohen për korupcion janë shumë të buta se sa masat për krim organizuar. Sepse këta kanë futur tek edhe bandat kriminale, tani mos na thonë që edhe bandat do të jenë në Dubai, pastaj të marrin këta në hetim. Kjo është çmenduri. Drejtat e njeriut, pra. Të drejtat e njeriut. Ndërkohë që tjetri është kapur në flagrancë me vrasje apo trafik kokaine, ne ta thonë, lëre shtëpia të luaj PlayStation ai, pastaj një herë muj të shkojë atje. Po nuk shkojë atje dhe përfundon në Dubai, s'ka problem. E qartë. Po, me Kreshnikun të lutem? Po, unë i ndoqa të tre këto pyetjet, dhe sigurisht që këtu ne jemi për të vlerësuar atë çfarë ka thënë opinioni publik. Dhe ajo çfarë unë lexoj në rreshtat e këtyre tre pyetësorëve, është që ne jemi një popull i etur për arrestime dhe sekuestrime. Ose ka qenë drejtësia munguar Kreshnik, më duket. Jo pa faj, etja e di kur të merr Kreshnik. Etja të merr kurse ke. Po, desin për Park Burg. Dhe mendoj që nuk mendoj se është vetëm në Shqipëri, ta dini mirë që kjo ndodh në shumë shtete të tjera. Po këtu nuk përfshi shumë shtetet të Bashkimit Evropian, të cilat kanë një gjykim pak më me një bazament dhe një uri juridike më të mjaftueshme. Mendoj që t'jeni të bindur që sa më shumë të vazhdojnë sekuestrimet, arrestimet, aq më shumë do rritet ajo pëlqyeshmëria. Pastaj mendoj që disa nga pyetjet ndoshta është pak shumë e vështirë që t'jenë për nivelin e çdo shtreset të shoqërisë. Kemi dhe një pyetje tjetër për Spakun, po prandaj t'japim pak ritëm. Mendoj që publiku në tërësinë e vet nuk e kupton dot vlerësimin për masat e sigurimit, masat shtrënguese, si duhet të jenë ato. Këto janë vlerësime shumë profesionale dhe specifike, që i përkasin një analize shumë gjatë dhe po ta vësh re aty ndryshe nga pëlqyeshmëria apo pa pëlqyeshmëria ndryshon edhe ajo, ndryshon edhe domethënë është më shpërndar opinioni dhe mendoj që vjen si pasojë edhe e mungesës së urive që kanë për këtë çështje. Okej. Po. Okej, do të kaloj pak tek zoti Xheliuto Kreshnik, do ta rimarr edhe një herë me ty çështjen e Spakut. Me zotin Xheliuto, sepse është interesante në fakt kur në proceset zgjedhore ndërhyn drejtësia dhe se si është perceptimi që vjen tek të anketuarit kur flasin për drejtësinë dhe si ndikon ajo tek rezultati zgjedhor. Është gjithmonë shumë interesante të shohësh fushatat zgjedhore, që në një farë mënyre gjatë të cilave ndodh diçka që ka të bëjë me drejtësinë. Sikurse e dini, kjo ka ndodhur edhe në shumë vende të tjera, kjo ka ndodhur edhe në historinë italiane. Dhe impakti është një impakt i vështirë për të parashikuar, sepse varet pikërisht edhe, sikurse thuaj në studio, varet se si do vazhdoj ky proces gjyqësor, kjo fazë që sa do jetë e gjatë apo e shkurtër, në kozjatjen e vet, në shtrirjen e vet. Dhe është e vështirë që të ketë një impakt të jashtëzakonshëm mbi rezultatin përfundimtar të zgjedhjeve. Është një temë për të diskutuar, bëhet diçka, një çështje për të diskutuar nga të gjithë. Kjo sigurisht një impakt e ka në përgjithësi, shohim pra në kundrejt prokurorës Spakut, pra një besim shumë të rëndësishëm edhe të lartë, pra. Ndër të tjera kjo është transversale, pra i përfshin të gjithë zgjedhësit, po themi, ose të intervistuarit nga të gjitha partitë. Pra duket që është një çështje gjithëpërfshirëse. Okej, faleminderit për momentin. Lutem regjia, do doja dhe pyetjen tjetër lidhur me Spakun dhe do t'i bashkojmë edhe neve sondazhit duke marrë vetëm nga një përgjigje për pyetjen. Shohim se çfarë kanë thënë shqiptarët lidhur me vendimin e Spakut për të nisur një komision të jashtëzakonshëm dhe bëhet fjalë një task force kundër krimeve elektorale. Lutem regjia, do doja ta kishim në wall. Faleminderit.
Atëherë çojmë se si janë përgjigjur për këtë task force, një vendim që do të garantojë korrektësinë dhe transparencën në mbajtjen e zgjedhjeve, thonë 24%. Një vendim që do të ndikojë negativisht mbi klimën e zgjedhjeve janë vetëm 10%, një vendim që do të influencojë në zgjedhje 60% dhe nuk ditë të gjykojë. Për ju zoti Leka, si do votonit? Çfarë mund të ketë si ndikim kjo task force? Kujtojmë prokurorët të cilët janë shpërndarë në terren? Për mua është pozitive, është e rëndësishme që të paktën ata që kanë ndërmend të ndërhyjnë në zgjedhje do të jenë të ruhen, dhe unë mendoj që nuk do ta ndryshoj influencën në zgjedhje, kështu që Okej, nuk do ketë ndikim le të themi gjyqësori në politikë si ndërhyrje. Do jetë minimaliste. Okej, zoti Elezi? 90% mendojnë pozitivisht, ose 84%. Dhe kjo është gjëja më normale, sepse ne kemi parë në garat elektorale, paktën unë që jam marrë personalisht, e di se si dhunohen nëpërmjet influencës, si deformohen nëpërmjet influencës parave në drejt për drejt. Po, dhe vetë do votoje për? Për prezencën do votoje, patjetër, një vendim që do garantoj, s'do influencojë në zgjedhje, po do ketë impakt pozitiv. Do t'jetë ruajtës, le të themi, e një procesi zgjedhor të denjë. Për ju, Kullori? Cilën do votoje? Cilën do votoja unë? Po. Si do t'i përgjigjeshe zotit Gjiljuto në këtë rastë se do të telefononte për të të pyetur për task force-ën? Një vendim që do garantoj koreksinë dhe transparencën në mbajtjen e zgjedhjeve. Okej, faleminderit shumë që i përgjigjesh sondazhit ton. Poli, ti si do i përgjigjesh me që ke dhe telefonin dorë? Një vendim që do influencoj në zgjedhje. Që zdo apo që do të? Do influencoj. Do influencoj, pse? Duke i ruajtur pozitivisht. Patjetër, sepse ne e dim që deri tani, pavarësisht se me ligj ka qenë merrej policia apo prokuroria e rrethave, kjo strukturë e posaçme nuk është se bëhet kot thjesht si frikë që ruan vreshtin, ata kanë gati dhe ju kanë dalë xha me EncroChatin, se çfarë ka ndodhur në 2021, i kanë atje mbi tavolinë, çfarë ka ndodhur në Shkodër, çfarë ka ndodhur në Fier, çfarë ka ndodhur, kush janë potencialet që të... E din gjithë skemën e funksionimit. Pra nuk do ketë, E di pse thot Edi Rama, për çfarë thot? Nuk e thoshte për Ervelin Barova, që amerikanët kanë ikur nga spaku, e thoshte për krimin e organizuar, për kontratën politike që ka bërë politika bashkë nga të dy anët. Që amerikanët kanë ikur me krimin e organizuar në 34 vjeç për zgjedhjet që aktivizohet pikërisht për zgjedhjet kjo kontratë, sepse pastaj kalon në investime në punë publike tjere. Dhe Spaku e ka tablon, e ka hartën e Shqipërisë dhe e di që në Shijak, në Elbasan, kush janë potencialet. Zonat më të nxehta. Kjo ka njëkohësisht dhe hartën e korrupsionit, të drejtorëve të tjerë, po të kenë guxim sepse... Mesa, nuk është e kanë treguar mungesë guximi në Spak. Jo, sepse Dubani e ka shpallur si një sfidë të Spakut për këtij tremujorit. Kjo është një sfidë historike për Shqipërinë. O do marrë fund, siç ne presim të marrë fund kjo puna e votës në këto listat. Po le të dëgjojmë dhe një herë se u bën sa vite që... Të dëgjojmë dhe neve një herë që nuk pati vjedhje, se zgjedhje e vetëm më zhvjedhur në këtë vendin tonë. Po të shkojnë njerëzit pa frikë nga i forti i lagjes, pa frikë për vend pune, pa frikë për... Problemi është do ta thotë Sali Berisha që nuk ka vjedhje. Po prandaj pra thashë, kush humbet pranoj që rezultatin e zgjedhjeve, pa të thënë që janë zgjedhje vjedhura. Berisha, edhe një fjalë. Berisha me Edi Ramën, të dy në këtë rast janë në një mendje. Edi Rama thotë nuk bën zgjedhje në shantazh, etj, që janë këto. Berisha pastaj po. E qartë, Kreshnik, si do t'i përgjigjesh e sondazhet? Ky është një, dëgjoj, vendimi i Spakut në lidhje me këtë gjithë të fushat ndihet, madje unë kam parë disa fushata sensibilizuese për përgjegjësitë ligjore dhe deri në sa vite burg dënohen ata të cilët prekin proceset zgjedhore, po. Po, shkelin procesin zgjedhor. Por unë personalisht mendoj që nuk do ndikojnë në rezultatin e zgjedhjeve. Ky duhet jetë qëllimi parsor, po. Po, pse e them këtë? Sepse kam një arsye të fortë të besoj që dora e deformimit dhe manipulimit të zgjedhjeve në Shqipëri është shumë e thellë se sa mjetet të cilat ka sot prokuroria për të testuar. Që do të thotë, nëse do të fillonte një fushat
për të hetuar zgjedhjet në Shqipëri dhe krimin zgjedhor, duhet hetoj pse Berisha me Ramën shmangën numërimin elektronik dhe ja përcaktojnë komisionerëve. E qartë, okej, Krishtik, se jemi shumë ngusht me kohën. E thash me një fjali, sot populli dhe diaspora voton, komisionerët e Metës, Berishës, Ramës dhe Doç numërojnë. Këtu mbyll, hetoni këtë dhe e gjejnë pastaj gjithë problematikën. Okej, mirë. Ecin tani kemi pjesën politike, pjesën më të nxehtë të sondazhit për kuptuar se si do të votojnë shqiptarët, por do të ndalemi tashmë fillimisht tek koalicioni Sali Berishës. Lutem, do doja edhe nga zotërinjtë në studio dhe nga Krishniku që të kishim një kalim shumë të shpejtë të pikave. Koalicioni Berishës, sipas teje, koalicioni zgjedhor i krijuar nga Sali Berisha, që bashkon 25 forca politike të ndryshme, çfarë ndikimi do të ketë? Do të forcoj shumë rezultatin në favor të PD-s 23%, do të forcoj pak rezultatin e PD-s 14%, nuk do të influencoj rezultatet e PD-s 12%, do të dëmtoj rezultatin e PD-s 36% dhe nuk i të gjykoj shifër goxha e lartë 15%. Ibsen, më jep një përgjigje telegrafike. Zakonisht partit që kanë një bërtham të shëndosh dhe kanë një potencë për të rritur në progresion, dëmtohen nga koalicionet e pamoralshme. Pamoralshme, okej, ato vagonët që Rama i ka hequr jetë vetëm lokomotiva. Jo, ideja është që partit duan ndërtojnë një bërtham të moralshme, një bërtham të përgjeshme, kuptohet që ato duan të ballafaqohen me njerëz serioz para opinionit publik, ndërsa këto janë parti që duan me vërtet marrin pushtet. Fakti që Partia Demokratike bie në të tillë koalicione tregon që nuk ka shpresë për këtë progresion aritmetik ose gjeometrik të rritjes votave dhe influencës në elektorat dhe kthehen parti shumatorësh. Po u ktheve në parti shumatorësh, patjetër që do të kenë pak rritje, sepse do të marrin edhe vota. Për ty thotë që është dëmtim. Influencë, domthon për mu, në këtë moment do ishte më shumë dëmtim i imazhit, për shkak sepse kanë figura të cilat normalisht e kthejnë qeshara koalicionin, për shkak emrin. Në mënyra se si ndërtohet edhe artifici, si ndërtohet teknikisht problemi. Domthon një koalicion madhështor edhe me figura shumë që madhështore. Të ricikluara, okej, nga ata cilët në fakt uzon dhe vendet në parlament. Kulluri, për ty si do të ishte, apo si është të reflektuar tash me listat i kemi? Si që ata që duan Sali Berishën thonë po kot, do të forcoj pak rezultat, do të forcoj shumë, se thjesht e kanë nërë mëndin që janë atje. Këta tje që duan Berishën thonë automatikisht që nuk bënë. Nuk do ta, okej. Nuk ka një përgjigje kualitative në sondazh. E kuptoj, mirë, dhe të neve i kalojmë pak më shpejt. Leka? Alianca e krijuar nga Sali Berisha. Po, aliatët e vjetër dhe Ilir Meta, e forcojnë apo e dëmtojnë? Vendet në lista janë zënë. Më shumë e dëmtojnë se e sforcojnë për të vetën arsye se përveç kjo aliancë, përveç Partisë Republikanit Zotit Fatmir Mediu dhe Partisë së Lirisë Zotit Ilir Meta, alianca tjetër e sa partive mbetën, nuk është aliancë me partit, por është aliancë thjesht me individ. Kështu që unë mendoj që i ka dhënë një dorë e Ramës për të thënë që i fitoj zgjedhjet jo më me tepsi tigane të ngjere, por apo me timon. Martin, do të korrigjoj pak, jeni sherit. Do të ndihmoj pak, jeni sherit, tha unë jap 3 mandate, po marr një. Ka shumë të drejtë në sintezë të fundit që Edi Rama edhe kësaj radhe vetë ky lloj koalicioni e ka bërë të fitojë zgjedhjet me mustaqet e si e kaj Kujtim Gjuzit dhe edhe me bufin e Kënetës. Bufin e Kënetës. Poli? Tani, unë mendoj që ky pyetja është do të thënë për PD-n. Po, për koalicionin, Shqipëria madhështore. Nëse pyetja do bëj pas daljes listave, pra përqindja do ishte shumë e lartë dhe de facto ne po shikojmë që e dëmton. Ne kemi, do më thënë, vetëm në Tiranë, e kupton 2 të LSI-s, Fatmir Mediu, Mesila Dodë. Lista mbyrë është kur aq ka, do më është një tmeri vërtet, do më thënë se çka 20% nga se 2021 njësoj, u përgjithë PD-ja, nga ky koalicion, do më thënë, pas daljes së listave, humbi dhe më shumë, do më thënë, unë mendoj dhe shumë më shumë, dhe mos harrojmë dhe një gjë tjetër. E tha diçka Krishniku, po unë e kam me fakte,
dhe ne do të shkojmë në 12. Edi Rama, tek listat e sigurta të Sali Berishës, ka futur vezët e qyqes. E di çfarë janë vezët e qyqes? Vezët e qyqes merren, vjen në një folet tjetër, atje del zogu dhe pastaj ikën prapë të qyqja. Do të thënë, Edi Rama i ka marrë vezët e veta dhe të paktën në 3-4 raste që i kam unë të sigurta, i ka futur atje brenda që kur të rrezikohet për ato 3-4 mandatet. Të shkojnë prapë, ti bashkë. E ka folen e vetë ato më burë, më vesh. A janë bashkë të dy? Oke. Po pra, mira, shumë, folen. Folen e kanë përbashkët, i ngrojnë... E kanë si shpi të dy. I ngrojnë vezët bashkë, Rama e ka si shpi plakë. Ka humbur kredibilitetin. Rama... Ka humbur kredibilitetin. Rama, sot që flasin, Sali Berishën e ka si shpi të dy, shpi plashi. Po, okej. Kreshnik? Shko relaksohet me bufa dhe tjetë. Marcela, Koalicioni, 25 parti e bëjnë Shqipërinë madhështore dhe Partinë Demokratike më mirë apo e dëmtojnë atë? Tani unë kam vetëm 2 fjali në lidhje me këtë pyetësor. Mirë do ishte. Politika elektorale është matematik. Nëse do të shumëzohesh me 0, bëhesh 0. Nëse do të shumëzohesh me 1, të del numri që ke. Pra, shumëzimi me 1, mbetesh po aty ku je. Nëse do të shumohesh, bën bashkimin. Dhe unë mbështes zotin Martin Leka, i cili është njohës shumë i mirë i politikës, që ky nuk është një bashkim me 25 grupime apo rryma politike, po është bashkim me 25 individ. Me se cilin nga individet, ky shumëzohet me 1 dhe ngel po aq sa. E qartë. Po mirë, dëmtime nuk paska, 0 s'paska në mes. Në imazh po. Mendoj që mbetet kush. Faleminderit Kreshnik. Mirë. Në imazh ka dëmtim. Eci me grafikën tjetër, të lutem regjia, sepse kemi dhe 2-3 të fundit që i kemi më kryesore dhe këtu të kemi hapësirën për të debatuar dhe diskutuar. Besimi në lider, për secilin do të jepet cilin nga liderët e më poshtëm ju frymëzon dhe ju jep më shumë besim. Atëherë shohim Edi Rama 45%, Sali Berisha 36%, Adriatik Lapaj 16%, Agron Shej 13%, Arlin Qori 9%, Tom Doshi 5%, Dashamir Shej 4% dhe Ilir Meda 2%. Ibsen? Po shi unë kam pas mundësi vetëm të ai pari që s'bëhet llogari, po të gjithë të tjerët kam pas mundësi për të shku personalisht edhe kam shku te Dashamir Sheu. Pse? Kam pas, pa tjetër që kam pas shumë, edhe Arlin Qorën jo, sepse është të ekstremi majtë. Po, unë nuk kam pranu të shkoj për arsye specifike, dhe për arsye shumë thelpsore, sepse për të bërë një politikan i thellë dhe një politikan i konsoliduar kërkon prova dhe kërkon edhe vjushmëri. Me gjithë faktin që për një periudhë shumë gjatë, zoti Dashamir Sheu ka pas edhe koalicione në momentet caktuar, ka tregu një integritet. Dhe kjo është arsye që unë kam thirrë që këta duhet grupohen drejt Dashamir Sheut, sepse është një figurë që ka qenë lidhur me mundësitë për të qenë pushtet dhe ka ushtruar pushtet dhe është figurë pa kompromentuar. Dhe ta nxjerrësh tash Dashamir Sheun më dobë se Tom Doshi ose Agron Sheu që po thuaj se s'merr vesh. Jo, zotin Basha i cili kishte kërkuar në fakt në raport me BZK-n, kishte kërkuar që të ishte i pari në lista, kjo kishte qenë arsyeja pse nuk u... Jo, nuk e di, unë me zotin Dashamir Sheu kam pranu, të jem pjesë në momentin që Basha nuk ka qenë pjesë, po t'ishte Basha pjesë, nuk do ishe. Po t'is mund bësh me establishmentin për të rëzuar establishmentin, pastaj nuk funksionon logjikën time. Po unë e shoh zotin Dashamir Sheu që një figurë që është e pastër dhe do rritet në këtë, si përfaqësues. Jemi ende herë. Pavarësisht se ai është përfaqësues honorifik i gjithë koalicionit, por ka një figurë të pastër morale. Ndërsa po, dhe kanë pasur qëndrime vërtet ndara, sidomos çështjen me Berishën. Kulluri? Po kështu del 130%, se i mblodha me makinë llogarisë çfarë? Në duhet qenë se del 130%, i bie që do bie shumë sakt. Do jenë shifra këtë të tjera. Patjetër që marketingu aq del pra që e bëra në llogari. 20, 33, 49. Okej, del diçka më tepër. Mbase ka ndonjë lapsus të... S'ka problem. Jo, reflekton sondazhin e parë. Një lapsus mund të na shpjegojë. 130 ka dalë. Po simpati pra, po nëse përgjihesh vetëm një herë për një herë, nuk ka pse del 130. Nuk shko.
Mirë, si do që Për vetë tjetë? për njërin nga këta. Da shi ta gjejmë kujt ja kanë ngrënë. Po, Tani, ose Kujt ja ka shtuar. kush është rritur artificialisht? Mirë, bas e ka në një lapsus? Për mendimin tim, do ketë njëri sistemim të shifrave, me gjithë se janë më turta se kaq, sepse, si që thashtë më parë, tani në fushat fillon edhe shkojt, për ne ka rëndësi vota, nuk ka rëndësi perceptimi. Vota do të thotë aksioni politik vendimtar në fushat, do të thotë listat e kandidatëve dhe programet. Këto janë tre gjërat që ndikojnë tani në fund. Fatkeqësisht, unë mund të them që një pjesë e politikanëve të rinj që dalin të sondazh e kanë mbaruar fjalorin politik që për 2 muaj. Po të shikoni kanë një rënë të madhe edhe në rrjetet sociale. E qartë. 50 kishin një pjesë të tyre. Poli? Unë do t'ja jepja votën time, po të pyetesha do t'ja jepja Tom Doshit, që ka dalë goxha mirë, sepse gjyna nuk del as në televizor, nuk del as në Facebook, nuk del as në TikTok, as gjëkundi, dhe e kupton, nuk po them solidarizohesh, okej. Po them pasaj Dhe do marrin mandate më shumë se po sa them që partia pasaj është non grada si Sali Berisha, se dhe kjo është harruar, por do më thënë njerëzit, Tom Doshin, do më thënë e din për një biznesmen, në që se janë pyetur punëtorët e Tom Doshit, do më thënë mua më duket edhe perceptive të këtë situatë, edhe Edi Rama, do më thënë... Mi prasa, e këta një ka shfaqur kërkesën e... Se këtu pyetja është atë frymëzon. Këtu pyetja është atë frymëzon. Apo do japësh votës? Po pra, ke besim, se po të ishte pyetje pragmatiste, që jam e Edi Ramën, jam se punoj në shtet, e ke parasysh, jam se... E kupton, po më frymëzon tani... Okej, Poli, e shoh që nuk je shumë i frymëzuar nga politikanët. Dhe lega ju ju frymëzon njëri nga lista? Po, tani gjithë kjo, ky sondazh reflekton sondazhin e mëparshëm që është sondazhi dhe mbarimi i zgjedhjeve. Domethënë, janë 45% Edi Rama dhe 45% janë të kënaqur me qeverinë Rama, ndërkohë janë Sali Berisha 36%, në fakt tu është 33% e konsiderorin opozitën e Berishës. Le të themi që janë parafërsisht. Tu mbaron sondazhin. Në Shqipëri ka 1.130.000 banor të rritur. Nëse marrim shifën 45%, thot i bie 860.000 vota. Nëse marrim 33% të Berishës janë 620.000 vota. Jemi pak më shumë 700.000 ka qenë Rama në 2021 dhe... Sa dhe sot si pas të e, Martin? Si? 760.000 nëse flasim për 45%. Po, dhe 620... Gjithmonë nëse votojnë. Sa dhe sot si pas të e, më falë? Po, nga 1.930.000 të rritur. Se sondazhi bëhet për gjithsej. Shifrat të flasin. Në qoftë se këtij sondazhi i shtojmë edhe faktin që ka... Kemi diasporën? Jo, ka disa që zvotojnë. Disa dhe abstenimet, po pra, janë disa... Ja, tani do dalim një njerë. Kjo janë gjysma. Disa nuk janë gjysma, Martin. Rritet frikë se duhet jemi të qartë. Kjo lloj përqindjet, pa dyshim. Sa shkon, na i kthen dot në mandate, Martin? Për pak do e... Ja, ta kemi. Për pak, të lutem, me kresh ikon, telegrafikisht dhe pastaj me zotin Gjiliuta. Sa ti them sa e do. Kreshnik, frymëzojnë akoma politikanët qytetarë. Ka mes tyre edhe 2%, po ka dhe 45%. Sa e do. Shiko, është një lajmi mirë që ka një perceptim të mirë të publikut për liderët e ri politik. Dhe unë mendoj që është një fat i madh që gjithmonë më shumë po dalin lider të ri, dhe kur flas për politikan të ri nuk flas vetëm në moshë, se ndonjëherë mund të jesh 80 vjeç dhe je i ri në mendim politik, por koha ka treguar që kemi pas dhe 40 vjeçar apo 30 vjeçar që kanë qenë pleq në mendim. Në mendsi, po. Po në mendsi. Uroj që kjo të reflektohet në votë. Nga ana tjetër, kjo tregon një realitet hidhur të politikës shqiptare të 35 vite, se njeriu më i urryer në politikë që është Ilir Meta me 2%, 2% ka qenë që ditën e parë që ka dalë në politikë, por fatkeqësisht ndonse ka qenë 98% i urryer nga populli, ka mundur që Edi Rama e ka bërë president, e ka bërë kryetar parlamenti, Sali Berisha e ka bërë zëvendës kryeminist, i ka falur nga 7-8 mandate, si edhe tani ka falur 30% partisë,
Pra, unë nuk arrit ta kuptoj se çfarë mekanizmi funksionon në aleancat e partive politike, kur një njeri i cili e di gjithë publiku dhe populli është i papëlqyeshëm, arrin domethënë të vjeli kaq shumë poste pushteti politik dhe të drejtoj shtetin shqiptar për 40 vjet. Çështje interesash, Krashnik, me sa duket. Nuk e do gjithë populli, po. Okej, mirë, me zotin Gjiljuta do doja të merja komentin e fundit, sepse kemi një shifër vërtet interesante, dhe regjia ndërkohë na ndihmon edhe me tendencën për të shkuar për të votuar në zgjedhjet politike, sa përqindje shqiptare nëse janë pyetur për gjatë kësaj jave do të shkonin në votime. Zotin Gjiljuta do doja të merja paraprakisht një mendim, dhe nëse na ndihmon dhe me mandatet. E kam të lutem zotin Gjiljuta? Para si gjitha doja të sqaroja diçka për sa i përket metodologjisë, sepse dëgjova që shumë po pyesin se si ishte shtruar pyetja. Pyetja u shtrua për secilin lider. Ne për çdo lider u kërkuam që të përgjigjeshim për besimin, nëse kanë shumë, pak apo as pak. Pra, sepse u drejtua për secilin lider të veçantë. Quindi non c'è stato un errore nelle percentuali. Nuk kemi gabim me përqindjen totale të 100. Ka njerëz që frymëzonin kohësisht nga 2 vet për shkak. Po, që mund të kenë në zgjedhur. Jo, nuk ka asnjë gabim në shumën totale, pra, sepse pyetja është bërë për secilin lider. Do të thënë është si të ishte një pyetje për çdo lider. Pra nuk kemi një shumatore, po themi të gjithë përqindjeve të liderëve. Ka që frymëzon dhe Edi Rama dhe Sali Berisha. Po, okej. Tani, për pjesëmarrjen, do doja të pyesja zotit Gjiljuto me shifrat që ne do na ndihmojë dhe regjia ti kemi në ekran. Pjesëmarrja e mundshme 50 deri në 54%, si përkthehet për një proces zgjedhor në eksperiencat tuaja të mëparshme, nëse flasim 2 muaj përpara zgjedhjeve. Fushata zgjedhore, ky është një lajm i mirë. Fushata zgjedhore zakonisht i çojnë njerëzit të votojnë. Zakonisht në fillim të fushatës zgjedhore, ata që janë të prirur për të votuar janë më shumë, kundrejt atyre që vijnë, arrin ose mund të themi që janë më pak. Në fund pastaj vijnë, votojnë më shumë se sa ata që ne masim në fillim, por kjo varet edhe nga forma që merr fushata zgjedhore. Në qoftë se sigurisht se po ndodh në këto javë, fushata zgjedhore është edhe një fushat për shembull që është ka përcyer ose përshkruar nga fenomene gjyqësore, kjo mund t'i shtyjë njerëzit që tani na thon dua të shkoj të votoj, i shtyn pastaj që mos shkojnë në fund fare të votojnë. Pra, shumë do varet nga tema qendrore, pra nga që kemi pasur sot, pra ngjarjet gjyqësore. E qartë. Mirë, të lutem, qëndroni dhe pak, sepse kam dhe një pyetje të fundit, nëse do keni mundësi të na jepni një llogaritje shumë të shkurtër apo para prakele temi për mandatet, sepse do doja tani me ndihmën e regjisë të kishim edhe grafikën e fundit për kuptuar se nëse do votojë sot, cilët do të votonin shqiptarët, cilat janë partitë politike. Kjo është grafika që po presim që prej fillimit të sondazhit të sotëm, cilën forcë politike do të votoni më 11 maj. Partia Socialiste 46.5% deri në 50.5% forcë e parë, nëse të votojë sot koalicioni PD-ASHM 35 deri në 39%, nëse shohim llogaritjet të 2021-shit, mbetemi po pra brenda të njëjtit rang, përveç se ka një rënje me 0.4% të PD-s nëse marrim maksimumin. Koalicioni Nisma Shqipëria bëhet 6.5 deri në 8.5%, Partia Mundësia 2 deri në 4%, Partia Social-Demokrate 1 deri në 3%, Partia Lëvizja Bashkë 0.5 deri në 2.5%, Koalicioni Djathtas për Zhvillim 0 deri në 0.5%, Koalicioni Euroatlantik 0 deri në 0.5%. Të tjerë nuk ka, sepse janë këto për llogaritjet. Menjëherë përpara se ta nisë fjalën në panel, do doja me zotin Gjiljuto, nëse mund të na thoshte të paktën për partitë e reja të cilat janë në garë dhe partitë e vjetra, PD dhe 2 koalicionet e para, pra PS-ja dhe koalicioni PD-s, a mund të kemi një përkthim të mandateve, si mund ta lexojmë 46.5% deri në 50% të PS-s? Sa mandate mund të fitojë Partia Socialiste? Atëherë, në këto të dhëna, pikërisht se janë marrja të dhënave të para, kemi dhënë këtu qëllimin e votës. Nuk I kemi përkthyer ende në një parashikim, pra në një projektim të mandate o parashikim. Pra, mund të qëndrojmë
Pakës do të ende nuk mund ta japim. Jemi rreth 70 mandate për PS-n ose rreth 50 ndoshta ose diçka më shumë për PD-n, mund të jenë një 10 mandate për koalicionin tjetër, të tretin, por nuk kemi shprehur për mandatet në këtë sondazh sepse në sondazhet e ardhshme do kemi një bazë më të qëndrueshme që të mund të na japi një parashikim më konkret në këtë kuptim. Mirë, mendova thjesht për të marrë një përshtypje të parë, mbase mund ta ndihmonim pak debatin. Zotë Xhiluta, faleminderit shumë që bashkëndat këtë sondazh të sotëm, do të marrim edhe përgjigjet dhe besoj do të kemi edhe pak çaste për t'ju uruar dhe juve natën e mirë. Po Kulluri? Kam një këshill për zotë Xhiluta, mos të hyj në llogaritjes mandateve se nuk është punë për të kjo. Sepse, po të shikosh Shqipëra... Jo, tha që nuk janë bërë paraprakët. 10 mandate, thotë... I tha parafërsisht, nuk e kanë ndar 10. Ka një dhe gabim logjik. Unë them mos të afrohet fare, jo parafërsisht. Tani, është institutë që merret me vite, ligji elektoral, ka mundësi pak. Nuk është ekspert për ligjin elektoral shqiptar. Formula janë. Sistemi zgjedhor është një gjë tjetër. Kjo është tjetër gjë. A mundem vetë diçka profesionale që nuk shkon. Ky nxirr gjitha këto 12% të 12% tjera, po ku janë s'ka parti tjera, ka që janë. Jo, altre 11% është për 2021-shin, të tjerë, nuk ka. Nuk ka. Aq për afërsisht. Ti dalim 0 asnjëherë. Të tjerë, 2021. Këtu nuk funksionon. Jo, nuk ka sepse kjo është shpërndar këtu, kështu që jemi në rregull. Me grafikën, të surprizon diçka nga sondazhi? Më surprizon fakti që për shembull ja pas për zhvillim 0 deri në 0.5%. Po, ja pas për zhvillim 0 deri në 0.5%, domethënë sa njerëz jemi në aty vetëm vota personale, po të marrim të shkosh në 1%, po megjithatë do zoti del kështu atë temë. Të marrim punën edhe po të ishim kaq sa kishim ftuar studi. Ta mbyllim me punën edhe me politikën. Po ja, që të kemi më shumë punë dhe për tjetër. Do dalë zhgënjym nga sondazhi ose do gjej alternativën anketusin fjalë. Jo, mbase juve do jeni më produktiv në fushatë. Jo, që do gjej, këtë nuk e di, po që do dali zhgënjym nga këto shifra, ose do gjej alternativën që ndryshoj ecuria gjatë procesit, ka gjë që s'shkon këtu. Okej, Kulluri, për partitë e tjera, ke ndonjë diçka po? Shiko, njerëzit kanë mendime ndryshe. Ta lë pjesën tonë s'po i hyj se ne jemi... Po, tani, më thoj edhe pak si eksperti, vetëm si pjesë e partitë. Nuk dele Dirama 50% kurse si. Nuk ka asnjë lloj mundësie. Po nuk del 50% harron. 46 deri në 50, okay. Një sekondë. Ajo që po e lëmë çik pjesën tonë sepse ne jemi koalicion i ri, vetëm një javë. Ta tjerët kanë 4 vjet që bëjnë zhurmë. Ose dalin flasin edhe. Ne jemi edhe parti e re dhe koalicion i ri. Se për shembull ti po shikoje dashen. Po të shtosh edhe ne tjerët e ke ledin, mua i pse ne tjerë. Po ti mbledhësh, edhe ti bësh mesatare, nuk del më 4, do dalin më shumë. Se vetëm një individ ishte. Ne kur gjykohet partia, gjykohet për personazhin e partinë, tezat politike, edhe listën e gjitha bashkë, që nuk është tamam kështu. Po marrë përveç pjesës tonë, për shka konflikt interesit, po hypi sipër. Nuk më rezulton kjo diferencë midis Shqipëria bëhet edhe Alinë Qorit, nuk ka shansë. Në ana tjetër, ne dimi një gjë, që qose Tom Doshi është 2%, dhe ka gjithë e sondazhe para 4 vjetësh, mori 3 mandatet, atje Endi Shabani ka marrë 1.2%. Apo jo, dhe Toma mori 3 mandate, 0 ka marrë. Endrim duke s'kaloj do të pragu. 0 ka marrë. Se që ndodhë? Që ndodhë? Për ne që jemi qik ustallar të kësaj pune, fushata është kapilare. Unë nesër zojnë filloj takime... Një sekund. Nesër, pse nuk i nxjerrin partitë e reja tjera listat e kandidatëve? Kë kam unë në Vlorë? Klasim hapur troç. Kë kam në Vlorë? Nga partia e Alinë Qorit, nga partia e Endi Shabanit, dhe nga partia e Agroshet, dhe nga partia e kush tjetër ky? Adriatik Lapajt. Hajdin, i njefti? Unë se njef. I njef populli Vlorës, nuk i njef. Miro pafshim, takojmi, datën 11 maj. Okej, leka për ju? Kjo, për të arritur në një konkluzion, kjo do një studim mbi bazën e zonave elektorale, po në... Dhe jenë bazë mandateve në vijim, pa dyshim, duke pasu si referencë edhe vitin 2021. Por, unë mendoj që Partia Socialiste e vetë me ruan atë shifrën prej 74 deputetësh, dhe pjesa tjetër pastaj... Partitë e reja hanë nga opozita e vjetër. Okej. Poli? Tani unë mendoj që kjo përbyset komplet brenda këtyre 2 muajve,
Kur është bërë sondazhi, as Euroatlantikët, as këta nuk ishin regjistruar fare, është datat 7/12. Jo, se koalicioni jemi njëstu me datë trena. Po mirë. Ska pas ko për reflektim, fare zë. Nga ana tjetër, duhet kuptojmë një gjë. Për shembull, e diti kush ishin partit përveç Arlind Qorit, për shembull, kush ishin, e diti sa ka vojtur Lapaj? Për gjetur kandidat. Po pse? Se s'kan strukturën, këta kanë struktura dhe ne, ti se kupton se çfarë do ndodh, çfarë surprize do ndodh. Për shembull, tani që po flasim neve, Kulluri thot do iki nesër, kemi filloj nesër Vlorë, Basha është në Laprak. Kam bledhur atje kryesin e vetë, që rëtësi ka. Basha ishte në Londër, më duket nesër. Në Laprak me të sot. Puna është sa lidhje kënë teritorë, sa lidhje kënë komunitetet, Ta që këta i quajnë të vjetër, këta vinë nga partia që ka seksione, ka struktura, njerëzit e këtyre dinë si punojnë, e dinë zinxhirin dhe ti ke për të parë, dhe unë e dhe bas publik, unë jam kundra kësa këta vetëm të mos sulmojnë njëri tjetrin, mirë që su bashkuar, po mos sulmojnë njëri tjetrin, po këta dy të fundit dalin shumë lartë se... Do ketë ri sistemim të vërë. Oke, mirë, me Kreshnikun të lutëm? Në 20 sekonda, se nuk kemi më. Po, unë mendoj që në tërsin e vetë, trajektoria mes partisë parë dhe partisë dytë do shkoj në këto nivele. Pra, të marrësh edhe më militantin e partisë demokratike nuk deklaron që po doja del partije parë. Dhe në bazë kushtetutës, pra, çfarëdo që të diskutojmë ne, 47, 48, 51, 46, pra për shlarë diferenca. E drejta për të formuar qeverin i takon me kushtetut partisë që del e para. Pra ndaj dhe është ajo piseta që bëm ne pastaj që aji edhe po si kapi 50%, ja merë disa deputet, ja merë... Po, zojqët e qyqës ja merë përsëri Rama. Tani, me të drejt, pra nuk mundet që të nxjerrim një vlerësim të saktë të partive që janë krijuar para 30 vjetësh, partive që janë krijuar para 70 vjetësh dhe të partive që janë krijuar para 70 ditësh. Sepse ndonjëherë ka ndodhur që në disa vende të rajonit, parti që janë krijuar për 2-3 muaj të fundit mund të bëjnë surprizë dhe të sjellin ndryshimin politik. Do të shohim sepse kemi kohë për sondazhe të tjera, po. Unë betem gjithmonë mbështetës i partive të reja kundër 2 partive të vjetra, kështu që ndoshta jam dhe një anshëm në vlerësimin tim, po unë mbështet shumë partitë e reja. Faleminderit Kreshnik Spahiu, faleminderit Kulluri, faleminderit Ibsen Elezi, faleminderit Poli Hoxha, faleminderit Martin Leka, faleminderit edhe zotit Gjiljuto, të cilit në falë të cilit në institutit na mundsua sondazhi sotëm. Grazie mille. Grazie a voi, arrivederci alla prossima. Arrivederci. Shihemi në sondazhin e radhës me Institutin Pjepoli. Ky ishte Frontline për sot. Ju takimi në radhës të martën deri atëherë nga unë Marcela Karapança, natën e mirë.